të fundit teknologjike duket se kanë gjetur një zgjidhje. Flasim për fekondimin artificial apo in vitro, quajtur kështu sepse in vitro në latinisht do të thotë xham. Pra lihet të nënkuptohet se bëhet fjalë për xhamin e epruvetës. Tashmë në të gjithë botën kjo mënyrë është shumë e përhapur, janë më shumë se 1.500.000 bebe që kanë lindur përmes kësaj forme. Teknikat e sotme lejojnë që të zgjidhen 75% problemeve të sterilitetit tek burrat apo tek gratë, e që çiftet të kenë mundësi të kenë fëmijë. Por sidoqoftë duhet ditur se fekondimi in vitro apo FIV nuk i zgjidh të gjitha problemet, pasi jo të gjitha eksperimentet realizohen. Vetëm 15 deri në 20% të tyre janë të realizueshme, por kjo përqindje me progresin e madh shkencor vjen gjithnjë në rritje. Por cilat janë avantazhet dhe dizavantazhet? Përse kontestohet nga feja dhe cila është filozofia kontestuese? A është kjo një mënyrë e garantuar dhe a janë fëmijët e lindur nga kjo mënyrë të shëndetshëm? Sipas studimeve, diferencat mes fëmijëve të lindur normalisht dhe atyre in vitro janë thuajse të parëndësishme, megjithse tek këta të fundit, më vonë gjatë rritjes janë konstatuar probleme të veshkave dhe të sistemit urinar. Shumë çifte mbeten ende skeptik dhe nuk marrin iniciativën për t'u drejtuar kësaj forme të sjelljes në jetë të një fëmije, por të tjerë çifte ndihen entuziast sepse tashmë kanë bërë realitet një ëndër shumë vjeçare për të pasur një fëmijë. Debate janë hapur edhe në disa vende sa i takon legjislacionit dhe mënyrës se si ai duhet jetë i orientuar drejt të drejtës për shëndetit riprodhues. Megjithatë në Shqipëri legjislacioni flet qartë dhe e lejon konceptimin in vitro. Mirëmbrëma nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion në një emision të titulluar Bebet në epruvete. Kemi titulluar Bebet në epruvete, lidhet me një, do e quaja, me një prej atyre vendimeve të rëndësishme në botën e mjekësisë i zbatuar për herë të parë ose i eksperimentuar për herë të parë, pra eksperimentimi ishte më i herët, po i ndodhur për herë të parë në 25 korrik vitin 1978 në Britaninë e Madhe, kur për herë të parë një fëmijë lindi nga fekondimi artificial, që prej vitit 1978, siç e ndodhi në kronikën televizive, ka më shumë se 1,5 milion fëmijë të lindur përmes fekondimit artificial në të gjithë globin. Bëhet fjalë pra për një prej atyre eventeve mjekësore që ka ndrruar në një farë mënyrë ose ka përmirësuar mjaft shumë në problematikën e çifteve të rinj ose çifteve që duan të kenë fëmijë dhe që kanë pasur pamundësi për të pasur fëmijë. Rreth 70% e atyre çifte të cilët nuk lindin fëmijë si pasojë e kësaj teknike kanë arritur të lindin në këto 34 vjet të zbatimit të fekondimit artificial. Në Shqipëri kanë rritur diku në fund të viteve 90, në fillim të vitit 2000, pra zbatimi në Shqipëri, ndërkohë që ka pasur shqiptar që e kanë zbatuar këtë përtej kufive të Shqipërisë, por legjislacioni ka rregulluar këtë çështje në vitin 2003. Padyshim është bëhet fjalë thash për një prej arritjeve të mjekësisë, por shumë të kontestuar, sidomos nga kisha, ose nga besimet fetare në përgjithësi, por edhe nga vetë mjekët ka pasur mjaft diskutime. Diskutime të cilat lidhen qoftë me konceptin, pra se si duhet lind një fëmijë, pra ripërtëritja, por edhe po ashtu dhe me ato që mund të quhen pasojat që një fëmijë i lindur in vitro mund të ketë në pas. Megjithatë thash gjithmonë mbetet në kuadrin e diskutimeve, sepse studimet e mirëfillta janë shumë kanë diskutime shumë në një gamë shumë të gjerë. Për diskutuar mbi këtë çështje unë kam ftuar sot 6 persona, duke nisur me zonjën Mesila Doda. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zonja Doda. Mirëmbrëma. Zonja Eni Çobani, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zonja Çobani. Zonja Enriketa Kroi, ginekologe në Spitalin Higea. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zoti Edi Tushe, mjek neonat quhet apo jo? Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Tushe. Zoti Max Gjoni, ginekolog, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Gjoni. Si dhe zoti Akil Pano, pastor. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Pano. Zoti Gjoni, do doja t'ju pyesja menjëherë, si lindi ideja e in vitros ose ideja e fekondimit artificial? Ideja e fekondimit artificial, bile s'duhet quajtur artificial sepse lëndët artificiale që përdoren në këtë fekondim nuk janë përveç ambientit ushqyes, të tjerat janë gjitha natyrale. Vetëm ky akt vendoset jashtë trupit njeriut, realizohet jashtë trupit njeriut. Ideja ka lindur bazuar në shtysën që ka pasur popullata për të zgjidhur një problem diçka të vjetër, i cili u realizua në vitin 78, që është e thatë juve, pikërisht sepse kjo kërkesë e vjetër e popullatës për të korrigjuar infertilitetin ran ndesh me një zhvillim, me një nivel të caktuar të zhvillimit të shkencës.
dhe u realizua si... Pra do thotë që një kategori çiftesh nuk kishin mundësi të kishin fëmijë për arsye të ndryshme dhe ky që unë e quajta fekondimi artificial, ju thash duhet përdorur fjalë artificial, i lehtëson, i mundson që të kenë fëmijë apo jo? Po. Zonja Kroj, sa e përhapur është ky fekondimi artificial? Është i përhapur në të gjithë botën. Është i përhapur në gjithë botën. Në të gjithë botën, përjashtim bën vetëm disa shtete. Po. Do përmendja këtu veçanërisht në kontinentin amerikan është vetëm Kostarika që nuk e lejon. Po. Dhe përsa ju përket shteteve të botës arabe, janë ato shtete ku mbisëdron sundimi ose muslimanët sunit, të cilët nuk e lejon, sepse shiitët janë përgjithsisht progresiv. Është i përhapur thuajse në të gjithë botën. Edhe në Shqipëri, fundi i viteve 90, fillimi i viteve 2000, sidomos në 2003, kur përsos u aprovua dhe legjislacioni. Shtetet që kontestojnë, mbi çfarë baze kontestojnë? Duhet thënë që janë shtete me baza shumë të forta fetare. Janë shtetet të cilat e mbështesin fort kontestimin e tyre pikërisht nga kontestimet fetare. Kur ka lindur në Shqipëri eksaktësisht fekondimi? Kur është kryer? Kur është kryer, për herë të parë është kryer në Spitalin Ginekologjik në atë ndërtesën e vjetër që mbajnë mend afër stadiumit Dinamo, por nuk ka pasur një legjislacion. Në vitin 2003 është përsosur legjislacioni dhe ka lindur bebja e parë në Shqipëri. 2003 ka filluar dhe në 2004 ka lindur bebja e parë. Por procedura ka filluar. Po flas për legjislacionin. Legjislacioni është 2003, 2003-2004. E ka mundur unë legjislacionin. Pak a shumë, sa lindje me fekondim artificial kryen sot në Shqipëri? Është numri i madh? Lindje apo sa çifte i nënshtrohen fekondim? I nënshtrohen, po. Okej, atëherë në një vit janë diku 150 deri në 200 çifte. 150 deri 200 çifte në Shqipëri që i nënshtrohen fekondimin artificial. Sa prej tyre kanë sukses? Përqindja e suksesit në Shqipëri, në një studim që kam bërë edhe unë personalisht të fundmi, është nga 20 deri në 40%, kështu që po të bëjmë një kalkulim të thjeshtë, rreth 50 lindje në vit janë rezultati i fekondimit in vitro. Pra në Shqipëri, po në botë ky përqindje është më e lartë? Jo, nuk është më e lartë, çik më tutje mbase do diskutojmë për këtë, variojnë përqindjet e suksesit. Nga studimi në studim, nga klinika në klinik, nga spitali në spital, përqindjen më të lartë praktikisht e realizojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës me 55 deri në 60% sukses. Këtë një shtatzanie, ka diferencë midis shkallës së shtatzanive dhe shkallës së lindjeve të bebeve të gjalla. Po. Pra, ju thoni që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë 55-60%. Si është konsideruar nga mjekësia e fekondimi artificial? Po i quaj një progres, një eci përpara? Natyrisht, në mjekësi fekondimi in vitro është progres. Mjekësia po evoluon. Për çfarë arsye? Arsyeja është shumë e thjeshtë. Më saktë do përmendja 2 arsye që janë shumë të thjeshta. Nga njëra anë kemi një çift që dëshiron të ketë një fëmijë dhe ne i bëjmë të mundur që ata gjatë gjithë jetës së tyre të kenë një pasardhës dhe e thënë në thojza jeta e tyre bëhet më e bukur. E para dhe e dyta, që është shumë e rëndësishme, fekondimi in vitro realizon pjesa e dytë që sot është shumë e përhapur në botë dhe është bërë shumë promocion në fakt, qelizat staminale, të cilat ndryshe quhen qelizat burimore dhe është parë që me kalimin e kohës... Duhet flasësh në mënyrë sa më të kuptueshme për publikun. Okej, atëherë qelizat staminale janë qelizat burimore, janë qelizat nga merr origjinën jeta. Janë qelizat të cilat lindin pasi është bashkuar veza me spermatozoidin. Kjo vezë ndahet, jep 2, 4 qeliza, 16 qeliza, 32 dhe këto janë qelizat burimore. Nga këto zhvillohet truri, sistemi nervor, sistemi kardiovaskular, sistemi tretës, sistemi urinar, sistemi gjenital dhe këto qeliza sot janë inovacion, sepse për ditë më shumë zbulohen sëmundje që trajtohen përmjet këtyre qelizave. Nëse para 30 viteve fekondimi in vitro lindi si një domosdoshmëri për të pasur një bebe, sot, të paktën këto 5-6 vitet e fundit, fekondimi in vitro ndihmon që të formoj embrion të cilët na duhen ose qeliza të cilat na duhen që të kemi pasardhës të shëndetshëm, të trajtojmë sëmundje deri në sëmundjet... Pra një mënyrë ta dizenjosh pasardhësin që ne pruvet thua pak a shumë, Jo, nuk thash këtë, sepse nuk do doja të filloja një debat që në fillim, nuk thash këtë. Thash që kemi gjasa shumë të mira për të trajtuar sëmundjet. Që do të thotë? Që do të thotë që nesër pas nesër nuk do kemi më njerëz që do vdesin nga infarkti miokardi. Urdhro? Këto embrionet që merren trajtohen si kavje. Jo, këto embrion nuk trajtohen si kavje. Këto qeliza që merren nën stimuj të ndryshëm, se nuk dua të dalin nga embrione, dhe ka dhe një statut embrioni. Okej. Unë po flas për qeliza dhe kanë të drejtën e saj embrioni. Po flas për qeliza maksimumi deri në 32 qeliza dhe nuk jemi akoma në embrion, jemi në stadin e morulës. Atëherë,
për të mos ta nisur se u nisë debati. Ka një moment shumë interesant në fakt Gëtja, në vitin 1800 tek një nga kryeveprat e tij që është Fausti, në cilën një nga nxënësit e Faustit Wagneri flet me Mefistofelin që ishte djalli. Dhe thot, çfarë po bëni, thot ai? I thot, po fabrikoj një njeri. Si mund fabrikohet njeri, thot, ke fshirë në një çift të dashurish në Oxhak. Jo, thot, tani e kemi me laborator, thot, tani e kemi me kristalizime. Pra është një farë mënyre që edhe djalli çuditet përballë kësaj ëndre mjekësore, të cilën Gotja e parashikon rreth 200 vite më parë. Ndodhi që mbas 200 vitesh filloi me të vërtetë mjeku sfidoj, pra le të themi të reja teknologjike sfiduan natyrën ose Zotin tek ato që besojnë. Kush është problematika e parë? Së pari njerë problemi statistikave që vinë. Do me thënë, të gjitha statistikat... Në princip. Përse ju jeni kundër që një qift që nuk ka fëmijë, ose shumë qifte që nuk kanë fëmijë, të mund të përdorin këtë metodë, fekondimit artificial, në princip, kjo botë ka një antropogjenez caktuar. Dhe antropogjeneza është bashkimi i burrit dhe i gruas në të cilën ripërtërihet jeta me brënda trupit të gruas në aktin e tyre të dashurisë. Tani, nuk ka asgjë që mund të themi nëse neve arrim që të japim, të mund të ndihmojmë gruan apo burrin që të eliminojë një pjesë të shterpsisë, sepse dhe eliminimi i shterpsisë është një dëshirë natyrore, absolutisht. Problemi është kur ti tërheq nga ambienti në të cilin ambienti natyror dhe tenton që aktin që Zotja apo natyra, thuaj si të duash tek ato që nuk e besojnë, po ta them edhe për ato që nuk e besojnë, e ka dhënë në mënyrë të caktuar ti arrin dhe sposton dhe e çon brenda kristalesh në laborator. Kjo është ndryshimi i madh i konceptit të botës, se në fund fare të gjithë ne, përtej faktit që mund të jemi pastor, mund të jemi ligjvënës, mund të jemi mjek, jemi fëmijë të dikujt, jemi burra, gra, pra arrim dhe jetojmë në një ambient social caktuar. Ne jemi njerëz që jetojmë në të botë dhe na përket ky debat në fund fare edhe qoftë në pozicionin ton social, në pozicionin ton shoqëror. Ne normalisht ky është një debat vërtet shumë delikat, sepse këto janë çifte, ka shumë çifte të cilët kanë dëshirën e tyre të natyrshme për të rritur jetën dhe për ta transmetuar jetën. Dhe këto kanë një kërkim që është e pak të thuhet është një kërkim i dëshpëruar, është një kërkim dramatik që ato bëjnë gjatë gjithë kësaj kohe për të arritur që të kenë pasardhës të tyre biologjik. Çfarë po ndodh në këtë moment? Pra kush janë problematikat që na hasin? Së pari, për sa i përket statistikave, të cilat për mua janë tejet jo korrekte. Pra, kur flasim për embrione dhe flasim që kemi një rreth 30% apo 40% të rasteve të cilët sjellin rezultate pozitive, në Shqipëri, se ishte më lartë përqindja e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Jo, ka dhe 25%, ka dhe 40%, ka dy problematika. Së pari nuk e merr me grup mosha, sepse zotrinj që janë profesionist e din që mbi 38 vjeç mbrin 10% dhe mbi 40 vjeç ka dhe 6%. Aq sa sot në Itali, biles këto muaj të fundit po fliten që të caktohet një limit kohe deri në 42 vjeç që mos të vazhdojë më inseminimi. Ja, është thjesht një xhiro e marr parash, një xhiro e marr një xhiro shumë e madhe e lekëve që qarkullojnë, mos të harrojmë që shkojnë deri në 7-8.000 euro një aplikim, pra një cikël. Dhe që praktikisht nëse do marrim dhe sasinë e embrioneve që merren nga, pra që të riqen nga një grua dhe sasia e embrioneve që fillojnë që aplikohen, shifra bjen shumë më tepër, bjen në rreth në 11. Pra nëse do i marrim rastet 1 për 1, nuk të shohim pra vetëm në sa gra është injektuar, po sa embrione janë injektuar. Dhe besoj që kjo është problematika e parë. Pra nëse do flasim, mjekët duhet jenë shumë më të kujdesshëm në informacionin që japin dhe statistikat që flasim për principin apo flasim për principi dhe abuzimi janë dy gjëra të ndryshme. Po flasim për principin. Kjo është diçka që ndodh në gjithë vendet e botës dhe çfarë ndodh? Një nga problematikat e mëdha është që statistikat janë të mjekullta dhe dyta nuk njihen me rreziqet në cilat shkojnë përpara. Statistikat janë të mjekullta, nuk njihen me dhe nuk njihen rreziqet, jo. Zoti Tushe. Unë do thosha këtë gjë që nëse ne debatin do ta shtronim duke ideologjizuar, debati ka dy anë. E para punës, debati ka të bëjë me të drejtën që ka individi për të zgjedhur seksualitetin e vet edhe riprodhimin e vet.
Dhe dyta, e drejta e jetës, që është ashtu si që dhe pretendoni ju, që dhe embrioni ka një farë jetë dhe kjo jetë duhet respektuar. Mbi të drejtën e jetës dhe drejtën e seksualitetit, kush ka prevalencë, doktor? Jo, unë do të thosha që nëse ne do të vazhdojmë të diskutojmë në këtë prizëm, me siguri që s'dalim kur, sepse debati në dy anët si puna e vezës, kush ka prevalencë, drejta e jetës apo drejta e seksualitetit? Kush është e para, kush është e dyta. Në këndvështrimin tuaj, po ndekim këndvështrimet personale gjithë secili, këndvështrimin tuaj. Unë mendoj, domethënë që çdo njeri ka të drejtë të zgjedhë seksualitetin e vet edhe riprodhimin e vet. Për arsye sepse dëshira për fëmijë, për të pasur fëmijë, është një e drejtë e individit, e cila duhet respektuar. Dhe i takon këtij individi ta marrë këtë vendim? Kështu ndodh. Jo individit, po në këtë rast flitet për çiftin. Çifti detyrimisht kur vendos për një diçka të tillë, merr përsipër ose mund ta shtrojmë pyetjen edhe kështu. Më thoni cila grua nuk do të dëshironte të kishte një fëmijë? Ose cila nën nuk do donte ose problemi është me çfarë çmimi. Kjo pikpamje është e drejta. Atëre, kur flasim për çmimin, duhet të shohim anët praktike, siç edhe për vendet tjera. Jo vetëm çmimin në planin e kostos financiar. Çmimin njerëzor. Jo, çmimin njerëzor po flasim, as diskutojmë fare kostos. Natyrisht është një lajm i jashtëzakonshëm, veçanërisht për kulturën shqiptare, lajmi që ato çifte infertil mundet të kenë një shans më shumë. Fitojnë shansin për të pas trashëgimtar, sidomos kur kulti i trashëgimtarit në vendin tonë është shumë i madh. Veçanërisht në Shqipëri. Pastaj aty përfshihen edhe faktorë të ndryshëm, social, ekonomik e tjerë. Meraku këtu është ky, që nuk mund të shikohen zbulimet shkencore dhe zhvillimi i shkencës i shkputur nga moraliteti i një vendi dhe natyrisht që duhet ta shikojmë çështjen të lidhur së bashku me kolonat dhe shtyllat e moralit. Kjo është një ndër arsyet pse kisha në mbar botën është duke e kontestuar vazhdimisht çështjen. Pra, merret qenia njerëzore dhe lvizet prej habitatit natyror, ku po themi krijuesi e ka vendosur, dhe vendoset në laborator, vendoset në një epruvete. Pastaj çështja tjetër që shtrohet është duke jetuar në botën e komercit, në botën e biznesit, ku normalisht klinikat private përfitojnë shumë marrament se parash. Thjesht klikoni në internet, mund shikoni që shumë normale për metodën in vitro, e cila nuk zgjat 2 muaj, 3 muaj, ka çifte që në fakt, sipas statistikave ndryshme, rezulton që janë 80% e çifteve që kthehen duarbosh në familjet e tyre, pasi kanë përdorur të gjitha metodat e inseminimit artificial. Jam mbetemi këtu. Sa është përqindja atyre që nuk ka jeta çmim? Ka çmim jeta. Të sqaroja do flasim për këtë. Dy gjëra, për sa i përket statistikave. Poshtë moshës 35 vjeç, unë do të diskutoj për 2 gjëra, por flas për përqindje suksesi shtatzanie dhe përqindje bebash të lindur gjallë. Poshtë moshës 35 vjeç, përqindja e suksesit është diku ke 42% në shtatzani dhe 32% beba të lindur gjallë. Marrim lindjen, se 32% që lindin. Beba të lindur gjallë, po. Nën 35 vjeç. Deri në 35 vjeç. Deri në 38 vjeç, përqindja e suksesit është 25-26% beba të lindur gjallë. Po, lindje, okej, beba të lindur gjallë. Deri në 40 vjeç shkon 20% beba të lindur gjallë dhe mbi 40 vjeç është diku ke 10 deri në 12% beba të lindur të gjallë. Feto vivo. Këto janë statistikat eksakte dhe nuk janë statistika... Bëhet fjalë për çifte të cilët kanë tentuar dhe nuk kanë një mundësi që të kenë fëmijë në mënyrën natyrale. Bëhet fjalë për këto çifte të cilët janë lodhur, që ekzaminohen dhe që s'kan... Janë ekzaminuar, kanë provuar shumë vite dhe bëhet fjalë për këto çifte. Natyrisht që po flasim për histori suksesi. Po flasim vetëm për pjesën e historive të suksesit, por nëse neve referohemi pastaj unë flas për përqindje. Historive njerëzore. Përqindjet po flasim. Unë po flas për përqindje suksesi. Kjo është përqindja e suksesit e para. E dyta, dua të sqaroj një gjë. Se më thatë që është marrë kjo qenia njerëzore dhe është rritur midis kristalesh. Nuk është kështu. Është rritur në një epruvet, unë e kam shishet. Okej, ajo epruveta nuk është kështu. Okej, unë dua ta sqaroj, epruveta nuk është kështu. Kjo kristalevi ishte drama e gëtes. Okej, në rregull. Që ju arritët ta... Në rregull. Atëherë unë do sqaroj një gjë të fundit, se dua ta sqaroj një çik për publikun si funksionon. Dua ta sqaroj. Merret veza nga gruaja, merret spermatozoidi nga mashkulli, bashkohen bashk në një pjatë petri, që janë pjatat më komune, punohet në mjeksi me ato pjata. Ajo është pjata e petrit, po. Dhe lihen diku ke maksimumi 48 orë, në Shtetet e Bashkuara lihen deri në 5 ditë, prandaj edhe mbas e kanë përqindjen më të lartë suksesi. Shkohet diku 6 deri në 8 qeliza, merren
Zgjidhen kush janë, le të themi, më favoritët në këtë mes? Zgjidhet jeta praktikisht. Jo zgjidhni kush nga të individët duhet jetojë dhe kush ja. Pra, dominimin mbi jetën dhe vdekjen e bën mjeku. Jo, nuk diskutojmë dominimin mbi jetën dhe vdekjen. Dhe biles pak më parë për celulat staminale. Ajo është një gjë që kërkon një debat më vete, kërkon një mision më vete. Sepse ajo është... Në ato që Liza trajtohen pathologji dhe unë do zgjidhja më mirë të kishën që Liza staminale dhe të trajtojmë individu. A janë jetë njerëzore ato? A janë jetë njerëzore? A kanë ato drejtën të jetoj? Kush ta jep të drejtën ty mjek që zgjedhësh ti se kush duhet jetoj dhe kush ja? Unë nuk zgjedhim që ato të vdesin. Ju meni 10 ruaj dhe nesër pas nesër ato që Liza ti përdor në dobita ati individi. Okej, atëherë me qëse a di si ruhen këto embrionet që do jenë qenie njerëzore. Ruhen në azot në minus 200 gradë. Pak a shumë. Ruhen ka kryopreservim. Në azot në minus 200 gradë. Kjo është kushti njerëzor që afrohet. Për mos të thënë që jo, vetëm krijojnë problemet mëdha biologjike, por krijojnë probleme shumë herë dhe probleme juridike që ndoshta zonja mund të sqaroj, sepse shumë herë embrionet kanë momente që kanë raste që partnerët mund të ndahen, mund të vdesin, këto që kanë depozituar, pra është një problematik e tërë e lidhur me këto që janë problemet ligjore. Sepse unë do doja që një individ në moshën 40 vjeç mos vdes nga infarkti i miokardit, në Shqipëri, më fal, në Shqipëri në këto që Liza trajnohen dhe injektohen brenda zonës së infarktuar, duke e shpëtuar këtë individ, ose një individ që është fëmijë dhe vua nga diabeti trashëgueshëm, merr këto që Liza dhe shërohet, sepse nesër pas nesër mund të vdesë brenda 10-20 viteve nga komplikacioni i diabetit, ose një individ i cili pëson një frakturë apo një dëmtim të shtyllës kurrizore, këto janë qelizat staminale, të cilat janë parë këto janë fillesat e embrionit. Ose një individ që lind i verbër, pse të mos përdor qelizat staminale që ky njeri të shikojë, ose një individ që ka një kancer të retinës, pse mos përdor qelizat staminale që ky njeri të jetojë. Është shumë e thjeshtë. A kuptoni që ato kanë të drejtën e jetës? Është një embrion që ka të drejtën e jetës. Ato qeliza i merren fëmijës kur lind dhe i injektohen më pas? Atëherë, po flas... Jo, nuk është ajo, sepse blendi po flet për tjetër gjë, po flet për kordonin umbilikal. 6 deri në 8 qeliza të cilat janë riportericet dhe grupi i dytë janë qelizat që shërbejnë për të lindur, po. Dhe janë qelizat që merren nga kordoni i bebit në momentin që lind dhe një pjesë e kordonit. Këto janë qelizat staminale tek bebja e rritur, tek i rrituri. Ndërkohë ju më thatë drejta e jetës, në ato 4 deri në 6 qeliza apo 6 deri në 8 qeliza nuk ka rrafje zemre. Çfarë do të thonë që nuk ka rrafje zemra? Ai ke të shkruar aty të gjithë kodin gjenetik. A më thua që është i shkruar kodi gjenetik? A më thua që është i shkruar kodi gjenetik aty brenda në ato 4 qeliza? Atëherë si mund të më thuash që nuk kanë jetë ato qeliza? Ke të shkruar gjithë kodin gjenetik. E kuptoj që kjo gjë mund të ishte një lloj perde e madhe që neve na është bërë në kohën e komunizmit që nuk është se kemi kuptuar. Po sot me gjithë informacion të madh që kemi, me gjithë këto qeliza janë qenjet mundshme njerëzore. Embrione njerëzore. Janë ato ku shkruar gjithë kodi gjenetik, është qenia njerëzore. Aty është parashikimi. Dhe ginekologu thonë ju zgjedh midis tyre se cila do jetojë dhe cila jo. Zoti Gjoni. Këtu flasim për dy gjëra të ndryshme. Qelizat staminale janë qelizat të pa diferencuara, të cilat në varësi nga ambienti ku shkojnë, nga substancat nda cilave ekspozohen, mund të shkojnë të formojnë lëkurë, veshë, kështu. Kjo është tjetër gjë. Ne sot jemi për fekondimin asistuar, që është një kapitull tjetër, fare tjetër. Po unë kisha 2 komente në favor të pastorit, që e argumenton kundër fekondimit asistuar duke ofruar shifrat e mos suksesit. Edhe Perëndia në pjesën e popullsisë që tenton të fekondojë në mënyrë natyrale, nuk ofron 100% sukses në muajin e parë mbas martesës, vetëm 20% e çifteve që kryejnë marrëdhënie seksουale të rregullta në muajin e parë realizojnë një fekondim. Në muajin e dytë mbrin në 40%. Realizojnë shtatzani, po. Realizojnë një fekondim. Shtatzani, tjetër punë. E para, e dyta, mjekët që futen, themi, mjekët adresojnë nga kleri, po e them pa etiketuar kështu si të futur midis perëndisë e persone që kanë nevojë për asistencë në lidhur me fertilitetin. Edhe ne jemi pjesë e natyrës, edhe ne jemi pjesë e kreatorit. Nuk jemi të futur midis
tyre për të zgjidhur një problem që ne nuk jemi protagonist, ne jemi lojtar të vënë nga Perëndia apo natyra për të lehtësuar, thoni ju, jo për ta transformuar, po. Ne jemi në shërbim që ajo futa atje nga ëndër e një nënie që s'ka fëmijë të shndrohet në realitet. Qartë, por ka mënyra natyrale, shkencore, që ndihmojnë çiftet për fertilitetin. Natyrale, shkencore, që Absolutisht. Absolutisht. Ke shumë klinika në botë, në Mbretërinë e Bashkuar, në Angli, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kanë shumë histori suksesi, edhe nuk janë duke përdor fare metodën in vitro. Po çfarë, më thoni? Kush është metoda natyrale shkencore? Janë shumë metoda mjekësore që ju duhet i dini shumë mirë se sa unë, sepse unë nuk jam profesionist i fushës tuaj. Kam një histori shumë interesante. Kontestoni principin apo kontestoni mënyrën, sepse janë dy gjëra të ndryshme. Po mbetemi te principi. Pra, Zoja Doda thotë që kemi disa qeliza embrionale dhe mjeku zgjedh një prej tyre dhe me çfarë të drejta i zgjedh një për të vazhduar jetën dhe tjerat po i quaj për... Sepse mjeku zgjedh ato që janë me morfologji më normale, nuk mund të presësh të sjellësh në jetë individ që kanë anomali të morfologjisë të tyre, të sistemit nervor të tyre, dhe këto shikohen nga shumë element, këto i vendos biologu, nuk e zgjedh mjeku, vendos biologu. Në nazizmit ka ekzistuar një rrymë biologjike që quhet eugenizmi, dhe kjo kishte të bënte me racën e pastër. Këto janë fillesat e eugenizmit. Pra një njerëz që zgjedh kush duhet jetojë dhe kush jo, kush është embrion më i pastër dhe kush nuk është i pastër, kush i ka simbojë dhe kush nuk i ka simbojë, kush është i gjatë dhe kush nuk është i gjatë, kush është inteligjent dhe kush nuk është inteligjent. Pra normalisht këtu kthehet mjeku që dominon jetën dhe vdekjen e njeriut, dhe normalisht kjo me një gabim. Atëherë më fal me cila sipas teorie i bie që ne vetë mos kemi më as le të themi kontroll para shtatzanis për të parë cilët bebe janë të shëndetshme, që të privojmë prindrit që të sjellin një jetë bebe të pashëndetshme. Sigurisht që aborti është absolutisht... Nuk është puna tek aborti, puna është që ne kemi një screening prenatal tek i cili ne duhet të parandalojmë linjën e shumë bebeve me probleme. A duhet ta përdorim teknologjinë favor tjetës, apo s'duhet ta përdorim teknologjinë favor tjetës? Dhe me çfarë kosto? Dhe dyta, a duhet ta abuzojmë me teknologji, sepse çdo teknologji ka anë të ndryshme. Mirë përdorim të teknologjisë, keq përdorim të teknologjisë dhe abuzim të teknologjisë. Do me thënë, këto janë tre çështje të cilat edhe bashkohen për dhe ndahen nga tjetra. Atëherë, letë nisim me një aspekt të mund, atë të mirë përdorimit të teknologjisë. Në këtë rast, unë mendoj, do me thënë, që ta asistosh këtë të drejtë që ka njeriu për të pasur fëmijë, është e drejtë njerëzore elementare dhe duhet respektuar. Ose, në qoftë se, unë për këthejnë që më vonë jetën, atëre kur lindë fëmija, duhet ne të asistojmë një fëmi i cili lindë me një farë dopsie apo jo në përmjet teknologjisë, edhe aty ka mundësi abuzimi. Një teknologji, themun, ose mendoj që është themelore, duhet të përdoret në favor tjetës natyrisht, masi është provuar efikasiteti saj. Kjo është një diçka. Edhe atëre leta përqëndrojmë gjithë diskutim që është provuar apo s'është provuar efikasiteti i kësaj metode në këtë drejtim, për cilën ai përdoret. Tani debati natyrshëm është midis profesionistëve, megjithatë unë kam komoditetin se kam një ligjvënëse përballë meje që detyrimisht ka të drejtën për të folur dhe për ligjin, por në këtë rast unë doja ta shikoja në dy plane. Pra në planin social, që është pa diskutim ajo e cila na bashkon të gjithëve, por njëkohësisht edhe në planin ligjor, që ma mërmendja që të tërë mjekët që janë këtu nuk do të lëviznin dot nëse nuk do të kishte një parashtesë ligjore, pra nuk do të bënin dot gjithë eksperimentet që folëm deri tani. Jo, eksperimenti këtu është bërë pa dalë ligji. Unë flas gjithmonë në mënyrën e rregullt, pa dyshim. Tani po të bëjmë një krahasim që ato që ligji nuk i ndalon. Megjithatë, ligji për sa i përket i vitit që ju përmendët, pra 2004, që edhe zonja Kroj, edhe zoti Tusha, po edhe doktori. Është ligji është i datës 4 prill 2002 në fakt. Po ka hyrë në fuqi, sepse ka filluar me një grup pune e cila sigurisht ka bërë përshtatjen e ligjit. Ligjet sigurisht nuk janë vetëm shqiptare, por janë dhe të përshtatura nga praktikat ndërkombëtare. Dhe njëkohësisht tema të cilën për mua është më e prekshme dhe që Mesila me drejtë përmend disa herë, por dhe profesori gjithashtu, e drejta e jetës.
e gjithë kjo bisedë që neve diskutojmë sot, ka në themel pikërisht të drejtën e jetës. Pra sa në respekt të saj bëjnë të gjithë ndërhyrjet të cilat edhe mjekët thonë. Ky është një debat jo vetëm shqiptar, është debat mbar kombëtar, mbar ndërkombëtar dhe botror, pikërisht nga fakti se është diskutimi që neve privojmë të drejtën e jetës apo jemi pro saj. Diskutimet janë të ndryshme, debatet janë të kësaj natyre që neve flasim këtu, dhe po të shikojmë dhe rrjedhshmërinë ligjore, pikërisht nga momenti ku doktoresha tha që për herë të parë është bërë, pra epruveta e parë, pra nga një epruvet është prodhuar një bebe, ka kaluar kohë pikërisht nga momenti në cilën u bë implementimi ligjor. Më tej flasim për në Shqipëri që mbas viteve 90 shikohen gjasat e para pikërisht për të krijuar eksperimente të kësaj natyre. Pra neve jemi akoma në debatet fillestare. Akoma neve konceptualisht njëherë nuk e pranojmë idenë pikërisht të faktit që duhet pranuar ose jo pavarësisht që ligji ekziston, sepse po e shikojmë edhe vetë neve këtu që kemi debate midis njëri tjetrit. Megjithatë, në planin social dhe shpirtëror, neve jemi vetë individ dhe qytetar, të cilët për fatin ton të mirë, sigurisht unë nuk e di statusin e të tërve, besoj që do dëshironin të kishim fëmijë. Dhe besoj që për kaq sa njoh unë kemi fëmijë. Atëherë, kujt do t'i ndalonim të drejtën pikërisht për të pasur një fëmijë? Por kjo pikërisht duhet pasur dhe me pasojat që do të ketë çifti në të ardhmen. Pra, fëmia i cili krijohet, që zonja Kroi me të drejtë thotë, do të jetë kaq i mirë rritur sikundër e kam më pas. Pra në principi jeni për të krijuar, për të rritur jetën. Pra ti nuk mund t'ja mohosh një çifti. E drejta e jetës sikundër parashikohet në gjithë konventat ndërkombëtare, është dhe e drejta e zgjedhjes së çiftit, pikërisht për të pasur ose jo një fëmijë. Mund të jesh një çift normal dhe zgjedh për mos pasur fëmijë. Po. Dhe je po ashtu një çift normal i cili nuk e ke mundësinë që në mënyrë natyrale të bësh fëmijë dhe të zgjedhësh këtë formë dhe këtë mënyrë. Prandaj dhe ligji ka parashikuar që të jepet kjo mundësi, por bashkohemi me silën pikërisht për pasojat që ka në abuzimin që bëhet ekonomik për faktin e një problematike brenda çiftit në këtë formë dhe në këtë mënyrë. Në fakt të gjithë ne jemi pro jetës dhe kjo është gjithë filozofia e debatit dhe diskutimit sot. Çështja është e tillë që metoda in vitro duket sikur është një metodë mirëfillt pro jete, por që në fakt nëse e shikojmë me shumë kujdes edhe e shikojmë në detaje, prandaj po them që debati vazhdon. Personalisht, jo si profesionist i shkencës së mjekësisë, nuk më duket kështu. Është një histori shumë interesante e një çifti amerikan, Bob edhe Carol Little. Ata nuk kishin fëmijë në mënyrë natyrore, zgjedhin metodën in vitro, mas disa vitesh rezulton që kjo metodë rezulton me sukses për ta, lindin një vajzë përmes kësaj metode dhe ndodh që pasi fekondohen para lindjes vajzës normal, pasi fekondohen vezët e kësaj zonje përmes materialit gjenetik të huazuar prej dikujt tjetër, injektohen në trupin e saj 5 vezë të ngjizura ose 5 embrione jetë. Pas disa kohësh e pyesin dhe thonë sa fëmijë dëshiron që ti të lindësh. Normalisht rekomandohet dhe një numër çift fëmijësh që mund të jenë vinjak. Kjo thotë dëshiroj të lind vetëm një, por embrionet e tjera unë dëshiroj thotë i ruaj në këto pajisjet që ju i pat në fotografi, në frigorifer. Pas 2 vjetësh, pasi kishte lind vajza e Karolit, çifti Little ndahet, divorcohet. Dhe ajo ngel vetëm me vajzën, fiton të drejtën e prindërimit të vajzës. Pas 2 vitesh, Karoli dhe vajza dëshirojnë që të kenë një fëmijë tjetër dhe kujtohen që në frigorifer vazhdojnë që të ruhen embrionet e jetës qenjet njerëzore që ruhen në frigorifer, ose e thënë ndryshe shpirtrat burgosur që mbahen në aparatura frigoriferike. Dhe zonja shkon për të kërkuar të drejtën e embrionit që ajo mendonin që i takonte. Mirë po, deklaratën e kishte shkruar dhe ish bashkëshorti i saj. Bashkëqifti, po. Bashkëqifti. Ish bashkëshorti i saj nuk i jep asaj të drejtën që të mund të marrë një embrion që të ngeli sërish shtatzan. Çështja shkon në gjykat dhe vetëm të drejtën e digjitime për të kërkuar një nga këto embrione jetë kishte vajza e vogël, që ishte 2 vjeçe, sepse vetëm ajo kishte më shumë, po themi, për afëri me embrione, sepse ishte pjesë e këtyre embrioneve. Çështja personalisht unë do të shikoja kështu. Është një lajm i jashtëzakonshëm për çiftet që nuk kanë fëmijë, por çështja do të parë e lidhur ngushtë dhe me moralin e shoqërisë. Dhe jemi duke shkuar drejt shkencës, e cila është duke prodhuar qenet njerëzore në laborator,
ashtu si kundër thash më parë. Se tamam kështu tha zonja Kërë. Po unë e shikoj kështu. Edhe kështu e shikon mendimi fetar. Kishtar. Dhe çështja është e tillë. Marrëdhënien midis burrit dhe gruas, Perëndia ka krijuar që të jetë e trefisht. Të jetë së pari një marrëdhënie shpirtërore në martesë, një marrëdhënie emocionale, së dyti të jetë një marrëdhënie fizike, përmes së cilës do të garantohen trashëgimtarët e do të linin fëmijët, dhe së treti pastaj kjo marrëdhënie merr forma të tjera sociale në shoqërinë dhe komunitet. Pika e dytë, marrëdhënia fizike, natyrore, që garanton shumëfishimin dhe shtimin e rasës njerëzore, këtu goditet dhe nuk kemi një marrëdhënie natyrale, sikundër krijuesi ka krijuar për gjenerimin dhe shumëfishimin e rasës njerëzore. Pastaj çështja tjetër që un kam problem është kjo. Kush është ai mjek dhe cila është ajo shkencë që vendos cilat do të jenë embrionet e jetës që do të jetojnë dhe cilat do të jenë embrionet e tjera që nuk do të jetojnë. Pra, un pak a shumë shikoj që biolog tha zonja Kërë që vendos këtë. Jo, biologët në pjesën më të madhe të tyre kanë rënë dakord mbar botën që jeta fillon tek embrioni. Dhe këto embrione jete që ruhen në frigorifer, nesër pas nesër me dëshirën e këtyre prindërve do të shkatrohen. Jo do të shkatrohen, sepse nuk do të jenë përjetësisht duke ruajtur në frigorifer. Dhe unë shikoj që, domethënë, kemi një bebe që lind përmes metodës in vitro ose një çift binjakësh, por kemi 4 ose 5 embrione të tjera, qenie të tjera njerëzore, të cilat shkatrohen. Po. Dhe këtu kemi aborte. Zonja me cila ndahemi tek fakti kush quhet qenie njerëzore. Po natyrisht. Për mua si mjeke, qenie njerëzore është ai momenti kur unë shikoj një embrion qoftë 1 milimetër ekografikisht që ka rrafje zemre. Këtu. Jo, atje është shumë i madh. Flas 1 milimetër, 2 milimetër, unë flas si mjeke ginekologe. Kështu që Por dimne, e di unë, shpaktën nga sipas... Më falni, ju më përmendët... Jo, e di. Ne jemi duke ndeshur dhe duke kryqëzuar mendimet e shkollave të ndryshme. Shiko, unë kam diçka shumë interesante që do doja ta lexoja nëse do të lejoni. Natyrisht nuk dëshiroj që të shikohet kisha ose kleri si inkuizitor i shkencës dhe zbulimeve shkencore, por shikoj se sa interesante është. Shumë interesante. A mund të... Po, dhe të japin ndërkohë sa të duash, po, një citim shumë shkurtër. Shive se sa interesant është. Po ti ke formuar të përbrendshmet e mia, ti më ke endur në barkun e nënës time. Kockat e mia nuk ishin një fshet për ty kur u formova në fshetësi, duke u endur në thellësitë e tokës. Dhe sytë tu pan masën pa trajt të trupit tim, dhe shjala për momentin embrional të qenies njerëzore. Në librin tënd ishin shkruar ditët që ishin caktuar për mua, megjithëse asnjë prej tyre nuk ekzistonte ende. Pra, jeta njerëzore sipas këndvështrimit fetar nis që tek ngjizja. Përpara ngjizjes. Dakor, por po jemi duke kryqëzuar mendimet me mjeken lidhur me embrionin. A është embrioni një person apo jo? Atëre, unë do thosha për shembull qelizat që u mbasin janë humbje jetësh. Jo qelizat, embrion. Ne po diskutojmë embrion. Ne po flasim për embrion. Nuk po flasim për embrion, po flasim për qelizat. Jo, po unë po flas për embrion sepse tek metoda in vitro janë embrionet ato që shkatrohen më pas. Jo, po flasim për qeliza. Nuk po flasim për embrion. Atëherë problemi është që ne konsiderojmë pra, ai që koncepton që beson në Zot, kupton, domethënë arrin të perceptoj që jeta nis në momentin kur ovuli femëror dhe spermatozoidi mashkullor bashkohen bashk, në atë moment fillon jeta. Dhe në atë moment mund të jenë 2 qeliza, mund të jenë 4, mund të jenë 6, 12 sa bëhen, por aty është shkruar i gjithë kodi gjenetik që do ketë kjo qenie shumë kohë më vonë. Do nga bashkimi i qelizës. Pra, në këtë moment, ky është embrioni dhe ky e ka të drejtën dhe ka një... Pra, si që dini shumë herë tani po flitet për statutin e embrionit, pra kush janë të drejtat që duhet ketë embrioni, statusi i embrionit, kush janë ato të drejtat që duhet i gëzojë embrioni. Tani, meqense
dëgjova dhe pastorin ka pasur një ndërhyrje mjaft fort nga ana e Kishës Katolike, ka pasur një enciklik që është dedikuar dhe sigurisht dhe ka pasur dhe një dokument shumë të rëndësishëm, Donum Vitae, që është dokumenti i Kongregatës për Fen, në asë kohë ka shkruar kardinali Ratzingeri, që ishte kardinali që më vonë u bë pap, dhe që trajton të gjitha rastet e fekondimit, pra ato me tani besoj me nëna zëvendësuese, me baballarë zëvendësues dhe sigurisht edhe fekondimin e asistuar. Pra kush është ajo që e ndihmon heqjen e shterpsisë pa prishur aktin natyror. Thëndryshe, ka dhe një moment në cilin nëse fekondimi merren ovulit, por fekondimin e shtyn që të ndodhi në barkun e nënës, kjo është absolutisht krejtësisht e konsideruar si një akt natyror. I lejushëm. Akt natyror, krejtësisht jo vetëm i lejushëm, por dhe si konsiderohet si një akt që ndihmon në heqjen e shterpsisë dhe kjo ka të bëjë me një të drejtë natyrore, siç e folëm. Meqense po flisnim pak më parë dhe me juristen. Është sigurisht që ka një ligj, ka ligje të cilat rregullojnë jetën tonë, dhe këto nuk shkojnë asnjëherë në kundërshtim me frymën e ligjit natyror, që Zoti e ka gdhendur në brenda kodit njerëzor, pra brenda të gjithë zemrave të njerëzve, dhe normalisht për ato që nuk e besojnë, do thonë është drejt natyrore, pra jemi të gjithë sinkron kur vjen problemi i ligjit civil dhe atij natyror, pra jemi në të njëjtin kod. Në këtë rast, nëse themi të drejtën e jetës, që është e drejta e parë, është momentin në cilën neve duhet të mbrojmë jetën e filluar që nuk është më në pronësinë tonë, nuk është më në pronësinë e nënës kjo jetë që ka në bark. Ka një jetë të vetën dhe ka një dinjitet të vetin. Pse ka ndërhyrë kisha? Kisha në përgjithësisht në kështu rastesh ndërhyn sepse thuhet që duhet të mbrojë të drejtën e jetës, të mbrojë të drejtën e jetës, të mbrohet dinjiteti i personit, sepse është i konsideruar një person embrioni në barkun e nënës. Pra gjë që është e dyta... Ratzinger del kundra vetës, kundra dogmës një farë mënyrë, ose kundra dijes, në qoftë se ne do mendojmë, sepse zoja pa përlyme, foli me ëngjëjt që ngeli shtatzanë. Atëherë unë besoj që nuk është rasti, nuk është ky rasti. Jo, po them, nuk është krejt rasti. Jo, nuk duhet diskutuar kështu. Nuk duhet diskutuar kështu, sepse kundërshton vetë. Jo, nuk ka të fare me veten kjo, më fal tash, kjo i thon filozofi dy lekshë. Nuk duhet, do bëj djallë. Kjo është filozofi dy lekshë, nuk ka lidhje fare me... Ne nuk po përpiqemi që të hyjmë në profesionin e zotërisë, sepse e dim që ne shumë lehtësisht do të gabojmë. Kështu që edhe në rastin e lindjes supernatyrore të Krishtit, është komplet tjetër çështje, është komplet tjetër filozofi. Jo, është e shkruar në dhjatë, është e shkruar që u fal te ëngjëjt, i kërkoi ëngjëve një gjë të tillë dhe ngeli shtatzan. Dhe edhe ja mori doktori, e futi te laboratori, e nxori me kristale, po, pra tani do flasim në mënyrë logjike ne apo do flasim absolutisht jo. Por që jo kundërshton Ratzinger, kundërshton vetën, atë që është e vetë, nuk ka asnjë lidhje. Në këtë rast, që do të thënë vërtet ky dokument mban emrin e kardinalit Ratzingerit aso kohë, por është një dokument shumë i rëndësishëm i Kishës, është i trajtuar rast pas rasti qëndrimi dhe qëndrimi është konstant. Ka diferenca dhe midis kishave të ndryshme, pra midis kishës protestante dhe ortodokse. E rëndësishme është një qëndrim që është konstant, një qëndrim që është duhet të mbrohet sigurisht, së pari mbrojtja e drejta jetës, së dyti sigurisht që duhet të ndihmohen çiftet në eliminimin e shterpsisë, pa prishur kodin natyror, sepse zoti Fevziu... T'ju bëj një pyetje konkrete, sikur ju vetë kishit vështirësi për të ndërtuar, do e bënit fekondimin artificial? Nuk mund ta vë veten në një pozitë që nuk kam qenë kurrë, sepse unë me këto mend që jam sot nuk do ta kisha bërë kurrë. Nuk do ta kisha bërë. Sigurisht jo. Po. Nuk po marrim 10 vezë nga gruaja, po marrim 1. Dhe këtë vezë po e çiftojmë me spermatozoidin dhe nëse për ju është okay, mjekësia ka evoluar, mbas edhe e detyruar nga presionet e vazhdueshme, të lutem një moment. Dhe hiqet cipa e brendshme e mitrës dhe ky embrion, kjo zigot, janë vendosur në mjedisin natyror të vetin. Brenda asaj cipe të brendshme të mitrës, ku rritet embrioni. Këtë embrion e marrim dhe bashkë me këtë cipë fusim brenda mitrës. Është problem për ju kjo?
Ja që nuk ka embrion të tjerë si pas jush që i hedhim me mjekët. Pra jetë të ndërprera. Më falë, doktoresh, me qënëse, problemi është që tentojmë dhe dalim shumë jashtë profesioneve, unë nuk jam mjeke, po flasim me terma krejtësisht, po flasim krejtësisht, atë që unë po them, po është realizueshme, sepse jo të gjitha pacientët në fazën e parë që është stimulimi i tyre, mund t'japin 10 vezë. Doktoresh, mund të marrim 3, 2 janë jo cilësore dhe përfundon 1. Atëherë kjo vezë çiftohet me spermatozoidin. Problemi është çiftimi, nuk mund të ndodhi dhe nuk ka pse të ndodhi në kushte laboratorit, duhet të bëhet brenda aty ku ka caktuar Zoti për të ndodhur, brenda barkut të gruas. Nuk ka ndodhur për shumë vite. Kjo është dhe paralel pasojat që rëndojnë akoma s'kemi filluar të flasim për pasojat, sepse pasojat janë të dimensioneve sociale dhe biologjike të forta dhe juridike sigurisht, si ato që na tha pastori. Unë kam dy komente. Njëri është që në botën e gjallë në përgjithësi, rastet kur kërkohet ndihmë nga jashtë për riprodhimin janë të shumta. Po i përmend vetëm një që është shumë banal, të shumta që kërkohet ndihmë. Po i përmend një vetëm mos qeshni, ka shumë bimë që riprodhohen fal zogjve. Nëse një mungesa e zogut që të gëlltis një farë dhe të shkojë ta jashtëqisë bërthamën disa kilometra më tutje, e bën këtë bimë të zhduket nga faqja e dheut. Nëse nuk kjo është një ndihmëse dhe ky zog në këtë rast jemi ne. E para, e dyta, ju e këto komente ne nuk mund t'i bëjmë pa praninë e një, le t'i provokojmë drejt, e një nëne që s'ka patur fëmijë dhe zëri i saj, argumentet e saj janë shumë ndryshme nga çfarë teorie praktik bëjmë ne në përditshëm. Kjo ka shumë peshë. Por ama në praktikën e përditshme kemi parë shumë çifte gra që vinë dhe qajnë përpara mjekut, që janë të stresuara dhe që ne përpiqemi të shtyjmë procedurën sepse edhe vetë anksioziteti i tyre na prish përqindjen e suksesit. Po, atëherë në fakt doktori dhe doktoresha me shumë drejt kapën një aspekt që ndoshta është aspekti më themelor, është aspekti jetësor, aspekti emocional. Që është shumë i rëndësishëm. Ajo që sigurisht një njeri i cili don jo, është themeli i jetës, besoj unë, nuk arrin të realizojë akoma veten në dimensionin biologjik, megjithëse unë mendoj që në të vërtetë instinkti është i rritjes një fëmije, jo thjesht i lindjes. Pra, ky instinkt unë kam parë që përgjithsisht është ne kemi shumë nga ato shembuj në cilën edhe fëmijët adoptuar janë absolutisht konsideruar fëmijë normal, fëmijë thuajse si fëmijë biologjik. Megjithatë, meqense folëm për këtë aspekt, kjo është një nga aspektet primare që duhet mbahet. Ajo që unë vazhdoj të përsëris dhe ndoshta bëjmë me bezdisur është me çfarë kostosh po e bëjmë. Pra, me kostot që merren 10 embrione dhe zgjidhet 1. Për shembull, mund të jenë 5, mund të jenë 3, mund të jenë varet nga me kosto të rrezikut nënës, sepse ju e dini që edhe vetë superovulacioni sjell rreziqe biologjike, sjell rreziqe për nënën. Ka rreziqe, por nuk janë kërcënuese për jetën. Janë dhe rreziqe kërcënuese shumë herë. Me fekondimin vitro merren mjek të patrajnuar, me atë çfarë afrohet sot në atë që unë kam lexuar edhe gjatë kësaj kohe, domethënë thuhet që është edhe rreziku i nënës së dyti. Së treti, a ka gjë më të tmerrshme se sa këto që presin dhe nuk mbrin kurrë? Pra, rreziku i shpresave të dështuara që mbrin në fund fare çiftet të shkatruar. Mesela, a ka gjë më të tmerrshme se sa akti seksual midis një çifti tjetër rutinë, pa lidhje, vetëm sepse ata janë në ditët e caktuara të ciklit dhe duhet të konceptojnë? Po kjo është një nga ato që thënë në robotë njëri tjetrin, sepse duan të konceptojnë natyralisht. Po pikërisht pra, shikon në vërtet. Domethënë për mua s'ka gjë më të tmerrshme se sa ti them pacientit, "Ok, kjo është kura që do marrësh dhe këto janë ditët kur ti duhet të jesh bashkë me bashkëshortin, por të lutem, mos e mendo si një akt që do të sjellë një pasojë, kënaqu." Kjo është një aspekt tjetër me cilin përballemi ne. Ky është aspekt social-psikologjik, ka lidhje me... Në të vërtet, inseminimi artificial në më të shumtën e rasteve apo në çdo rast, këtë cënon marrëdhënien seksuale, raportin normal mes burrit dhe gruas, dhe e zhvendos këtë, e çon në laborator. Kjo është ajo çfarë ne jemi duke thënë, dhe për të kthyer edhe një herë mendimin kishtar. Perëndia ka bërë që burri dhe gruaja të jenë të dy së bashku një mish i vetëm. Dhe shikohet si diçka e huaj që vjen midis kësaj që tashmë është bërë një entitet,
një trup, një mish i vetëm, qoftë dhe materiali gjenetik i marrë përmes një donatori, një dhuruesi, apo vezët e marra prej një dhuruese. Pra nuk është vetëm çështja që fëmijët në epruvete, por edhe po flasim për mënyrën e të menduarit kishtare. Ideja që Perëndia ka bashkuar dy persona dhe ka bërë ato të jenë një mish i vetëm, dhe prurja e diçkaje gjenetike që nuk i takon njërës apo tjetrës palë, dhe vendosja kjo e këtij elementi brenda trupit të njërit prej çiftit, atëherë kjo dhunon në një farë mënyre bukurinë e krijimit, siç Perëndia ka bërë tjetër. Perëndia është kundra burimit të organeve? Absolutisht. Po flasim për riprodhimin. Po flasim për një individ i cili s'pas ka materialin e një gjenetik, po për dhurimin e organeve është thua se njëjta gjë. Po flasim për riprodhimin. Është e njëjta gjë. Jo, është tjetër gjë. Duhet ta përdorim teknologjinë në favor tjetrës apo duhet ta përdorim? Duhet apo s'duhet ta përdorim? Sigurisht. Ky është gur themeli, teknologjia përdoret në favor tjetës. A jeni sigurt që kjo është favor tjetës? Kjo është pyetja, a jeni sigurt që është në favor tjetës? Sepse ne na rezulton që kjo vret më shumë sigur për një diçka. Kur mund të jesh i sigurt për një diçka? Po eksperimenton me jetën, nuk po eksperimenton me eksperimentin, po eksperimenton me jetën. Përse eksperimenton me jetën? Përgjigjet që ai dha, përdori gjithmonë një fjalë që inseminacioni artificial futet midis çiftit dhe i largon ata sigurisht në marrëdhënien e tyre dashurore. Tashti, më duket se jemi larguar nga ajo të cilën e filluam bisedën. Këtu nuk flitet që marrëdhënia është e konsumuar dhe ata nuk shkojnë më me njëri tjetrin. Flasim për atë që doktoresha tha, ata shkojnë, por nuk prodhojnë gjë. Pra nuk arrin dot pikërisht si një çift normal të bëjnë një fëmijë. Pra këtu nuk ftohet çifti. Pra mos të marrim tani që ne fusim diçka artificiale, futet kjo sepse ne duam që çifti të vazhdojë marrëdhënien, të jetë i qetë dhe të shkojë në bërjen e një fëmie. Por unë shqetësimin kryesor ku e kam? Nuk e kam të këto çiftet të cilat tentojnë dhe nuk arrin dot, dhe sigurisht me ndihmën e mjekëve të nderuar arrin të bëjnë një fëmijë. Është kostoja e gjë tjetër. Flasim ndoshta më pas ose në një moment tjetër. Ideja është që partnerët single, një nga problemet sot në botë, që juve nuk e prekët, janë partnerët single, pra janë ato gratë në karrierë të cilat nuk duan të kenë një martesë dhe të bëjnë një fëmijë pikërisht në këto forma. Ky është shqetësimim. Po jo kur ti je në çift dhe ti të ndohesh dhe bën gjithçka pikërisht për të bërë një fëmijë dhe sa rin dot. Janë tre gjëra që do të diskutojmë pas. Partnerët single, që do thotë një grua që s'do të ketë bashkëshort. Jo se nuk është kjo është kryesorja. Kjo është ajo plani moral që juve përmendët me drejt. Problemi i... Po shkojmë po bëjnë fëmijë pa partner fare. Problemi i mëpasëm i këtyre fëmijëve, pra është gjithçka normale e shëndetshme në jetën e tyre të mëpasme, dhe problemi tretë që lidhet me kostot dhe abuzimin në shumicën e rasteve. Abuzim fuzë dhe rastin kur shkohet një in vitro përpara pa konsumuar gjitha shkallët normale të saj. Spotë publicitare, kthehemi për pjesën e dytë. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision fokusuar tek fekondimi artificial, titulluar Bebet në epruvete, lidhet me një debat shumë të madh, i cili vazhdon të dominojë shoqërinë njerëzore lidhur me të drejtën e riprodhimit, pra atë që quhet përmes fekondimit artificial. Jemi në pjesën e dytë në cilën do diskutojmë mbi tre nga këto probleme që lidhen me të, pra përtej kontestimit primar, që është me thelbin e tij, është ai që lidhet me fëmijët që lindin me një prind, pra duke pasur vetëm nënën, me problemet nëse nga ana shëndetësore, më pas vishmëria e këtyre fëmijëve është normale, po ashtu si ata që kanë lindur në mënyrë biologjike, dhe e treta, pra në mënyrë normale, dhe e treta lidhet me abuzimin që vjen nga fekondimi artificial, që është po ashtu një problem shumë i madh. Po i drejtohem fillimisht zotit Gjoni. Është një problem, sipas jush zotit Gjoni, që a krijon një problem social, fekondimi në ato raste kur një grua kërkon të ketë një fëmijë pa pasur një partner. Pra një fëmijë i cili nuk ka një baba. Unë pyetjen tuaj besoj që është e parakohshme në Shqipëri, themi si, por do vlerësuar, do vëmendje. Të gjitha gjërat që ne na duken të parakohshme mbrin shumë shpejt. Për një problemi. Unë jam për formimin që kam, jam pro partner, kështu prindit single, pa partner. Prindit single. Jeni pro? Jam pro. Pse? E para, monogamia në botë shumë e rrallë. Njerëzit shtiren më shumë se janë fakt, me thënë drejtë. E dyta, kjo është zgjedhje shumë individuale, shumë personale. Vetëm minusi në këtë rast është që na është privuar gjysmës mashkullore të popullsisë, i është privuar
të jetë... Po fëmijës si dhe shkojnë shkollë dhe i thonë si quhet babi dhe s'di emrin e babit. Këto janë gjëra të cilat prandaj them unë që varet shumë nga çfarë mbështetje ka individi nga shoqëria që ku jeton. Po, ku jeton. Po nëse më lini pak sekonda ke para reklamave. Perëndia ka privuar njeriu nga një atribut shumë i rëndësishëm për jetën, për krijimin, që është perceptimi i mashkullit dhe femrës të momentit më të mundshëm për të fekonduar. Ne këtë nuk e gjejmë dot me nuhatje, me shije, me sikurse e kanë kafshët. E kuptoni besoj komentin. Që do thotë? Që do thotë që mos bëj një koment kështu, askush nga meshkujt që janë këtu nuk mund të dallojë se cila femër këtu është në ovulacion. Ndërkohë që po të kishim nga ana tjetër qenja apo mace, secili prej tyre dallonte kush partneri tyre seksual. Kjo është arsye pse Perëndia ka bërë njeriu krijesën më të lartë. Ta mbaroj. Atëherë Perëndia ka ofruar njeriu një formë tjetër kompensimi që është korja e trurit, nëpërmjet cilës ka sajuar laborator dhe mundësira që të kompensojë këtë handicap të Perëndisë. Besoj mbarova dhe përgjigjen tuaj për... Pa ju jeni për single print single. Pra që një grua mund të përmes fekondimit... Vetëm në vëmendje të shoqërisë duhet të jetë atributi për ta edukuar, atributi financiar, ekonomik. Por ky fëmijë do ta di kur cili është jati i tij. Ky është një problem që mund të rregullohet me ligje, mbas një moshe fëmijës mund t'i thuhet ose jo, është tjetër gjë, po biologjikisht dhe nga ana shoqërore janë pro. Jeni pro. Unë mendoj që kjo është një nga plagët më të mëdha në Europën perëndimore, single parent. Shikon sot vajza kryesisht, të cilat nuk njohin partnerin e tyre me cilin ata kanë fëmijën për shkak të jetës të këtij tipi morali që ata janë duke jetuar nga pabi në pub, duke ndruar partnerët çdo mbrëmje, dhe kjo shndrohet në një faturë shumë të madhe financiare për shtetin ku ata jetojnë. Pra, unë mendoj edhe vetëm financiare apo dhe përveç problemeve tjera që kemi. Edhe zonja parlamentare sot do të mund ta tregojë domethënë gjendjen e financave të shtetit shqiptar, se sa do të jemi neve në gjendje si shtet për t'i asistuar ekonomikisht këto prindër të cilët do kërkojnë mbështetje financiare për të rritur këta fëmijë. Tjetra, mua më duket domethënë besoj që është numër kaq alarmant. Përveç kësaj, jo, po nëse shkojmë drejt i trendi. Çështja është e tillë që qenit njerëzore, fëmijët kanë nevojë për mbështetjen e dy prindërve. Kanë nevojë për mbështetjen e babait, për figurën e babait, për krahun e babait, për dashurinë e babait, për mbulimin shpirtëror dhe emocional të babait, edhe duke ditë që deri në moshën 6 vjeç 85% e personalitetit njerëzor formohet. Imagjinoni pak se si ndërtohen këta fëmijë djem apo dhe vajza pa prekjen edhe pa dashurinë e tyre në familje. Kështu që ka probleme shumë të mëdha emocionale tek këta fëmijë. Ka probleme pastaj të mëdha sociale që ka familja, ka probleme një faturë shumë e madhe financiare për vendin. Kështu që unë në mënyrë më absolute do ta kontestoja idenë e prindërve të vetëm. Prindërve single parent pra. Por çështja e metodës in vitro hap rrugën që çiftet gay mundet të kenë fëmijët e tyre përmes kësaj metode. Ose kjo i hap rrugën e klonimit. Nesër pas nesër. Shiko, ne dim besoj se do thot klonim. Kjo i hap rrugën krijimit të një race super njerëzore. Super njerëzore ku gabimet gjenetike tek prindrit e tyre, domethënë mundet të krijojmë fëmijë me një minimum gabimesh gjenetike të transmetueshme në lindjen e tyre. Kështu që dhe unë e shikoj me, domethënë, çështjen e inseminimit artificial, e tham që është një lajm shumë i mirë për ato çifte dhe për ato familje të cilat u mungon fëmia. Por nëse e shikojmë në një spektër shumë më të gjerë në planin e moralitetit një kombi, unë mendoj që ka pasojë shumë të mëdha. Një pasojë tjetër është çfarë do ndodhi me fëmijët jetim që janë nëpër jetimore nëse neve do ta marrim të mirëqen idenë që nuk do të jetë më suksesi 20% i metodës in vitro, por do të jetë 100%. Nuk do të shkojë më njëri që të adoptojë dhe të marrë në maternitet ato fëmijë të braktisur. Pra dhe ato institucione që janë krijuar si amortizator të plagëve të mëdha sociale, shoqërinë tonë, do të mund të goditen në një mënyrë apo një tjetër përmes Zënë Shëbani? Tani,
single, preka në fundin e pjesës parë, pikërisht nga fakti që ne nuk po e trajtonim këtë trend të ri botror në fakt, shqiptar nuk mund të them. Ne jetojmë në këtë shoqëri, besoj të tërë kemi shumë shpejt në Shqipëri kur janë botrore. Prandaj dhe duhet i themi çfarë duhet parandalojmë. Tani përsa i përket kostove financiare të prindërve single, unë bashkohem me doktorin, që ajo është një zgjedhje e atyre femrave kryesisht, të cilat kanë një pavarësi financiare, kanë arritur një karrierë të caktuar, ndoshta mos dëshira e krijimit të partneritetit me një partner mashkull, bën që të formojnë brenda personalitetit tyre dhe këtë mangësi që kanë bërjen e një fëmije. Sepse ne e dim që nëna është e plot vetëm në momentin kur ka bërë dhe një fëmijë. Normalisht merr një figurë akoma dhe më të plot. Pa i hequr drejtën atyre grave të cilat nuk kanë arritur dotët, jo se ato janë të mangëta, por bërja e një fëmije të plotson akoma dhe më shumë. Kështu që këto femra, pikërisht duke hequr telashin të themi në thonjza të partneritetit apo krijimit të një familje, duke qenë mirë me vetveten, bëjnë dhe një fëmijë në formën në cilën e po përmendim, dhe kjo është familja e lumtur dhe e plot për to. Për mendimin tim, asnjëherë kjo familje nuk është e plot. Po të flasim në mendimin klasik dhe ideale të një familje të plot, burr, grua që krijojnë dhe fëmijët e tyre, kanë një çiftëzim të shkëlqyer, krijojnë një partneritet bashkëpunues dhe progresiv përsa i përket familjes dhe fëmijëve, kështu që unë jam kundër idesë së prindit single, por sigurisht nuk jam kundër zgjedhjes. Jam gjithmonë me lirinë e zgjedhjes së individit. Pra individi duhet të zgjedhë mënyrën në cilën ai e mendon më mirë veten e tij brenda shoqërisë në cilën jeton. Unë them që në Shqipëri ideali i familjes së shëndetshme nuk e lejon deri diku prindin single dhe unë them që nuk do të gjej përhapje në formën në cilën e po flasim. Trendet botrore e kanë prekur Shqipërinë në gjitha rastet. Po kjo ka të bëjë një çike edhe me karakterin e vendit në cilin ndodhemi. Po pse je kundër prindit single? Jo, jam për principin e familjes, pra nuk mund të thuash familje vetëm një femre me një fëmijë. Mund të thuash familje vetëm një prindi me një fëmijë? Shumë akoma, ka individ në botën e gjallë, të cilat realizojnë riprodhimin brenda të njëjtit qenie. Për brezat të tërë, për shekuj të tërë. Hermafroditi po diskutojmë. Peshë. Meshku femër e para, e dyta, në shoqëri njerëzore, ka raste, ka shoqëri për formim të tyre kryesisht të lidhur me fen, ke cilët nuk janë 2 partnerë, po janë 4, 5 partnerë. Kanë dhe fëmijë. Mos flasim për rastet përjashtimore, doktor, se megjithatë ne flasim, realiteti nuk është ai, se ne në familjet tona jetojmë burr grua, nuk jetojmë 4-5 tash. Në lindje nga ne. Më vjen keq. Megjithatë, secili prej nesh ka opinionin e tij. Familja konsiderohet një mashkull dhe shumë femra. Një mashkull dhe shumë femra. Një mashkull dhe shumë femra konsiderohet familja? Në kulturat të ndryshme. Edhe në kohë të ndryshme, morale, ka ndryshme. Nuk du ta konsiderojmë njeriun si diçka egoiste. Njeriu nuk është vetëm egoist, por është njëkohësisht edhe altruist, mendon për tjerë sociale, etj. Po, unë do të thosha këtë që në kohë të caktuar moralet e shoqërisë kanë qenë të ndryshme. Edhe varet se sa i përshtatshëm është ky moral në favor të jetës ose në favor të zhvillimit. Edhe nga kjo pikpamje duhet parë morali i shoqërisë. Për shembull, unë personalisht mendoj, domethënë që një familje e konsoliduar duhet të ketë patjetër për pasojat që mund të ketë nënën edhe babën. Detyrimisht për fëmijën është shembulli më i mirë. Po flas për prindër që e shohin ose e kanë vështrimin tek fëmija e tyre, sepse mundet qëlloj, për shembull që prindi vetëm tjetë në drejtim të edukimit ose në drejtim të krijimit premisave të kushteve tjetë edhe më i mirë. Po gjithmonë, kjo duhet parë një kontekst çik më të ndërlikuar social, jo vetëm ka. Po dhe thyen ligjësit botror, ligjësinë njerëzore. Natyrale. Po njeriu me mendjen e vet del edhe jashtë natyrës ndonjëherë. Tani, unë besoj që janë familje. Domethënë dhe një nën me fëmijën është familje dhe një baba me fëmijën është familje, sepse për shembull kur një bashkëshort nuk është më, kur vdes një bashkëshort. Është familje këtë rast, flasim raste kur ti zgjedh që ta quash familje. Mirë po, problemi është dhe rikthehemi tek tema që sapo konsumuam. Pra, ti zgjedh që të cilësh në jetë një fëmijë në të cilin ti e ke privuar qysh në fillim që të mos ketë baba. Pra, ti qysh në fillim i privon diçka qenies që do sjellësh në jetë. Dhe prandaj rikthehemi në të drejtën
jo vetëm drejtën e embrionit për të pasur një jetë normale, por për të pasur babajin dhe nënën. Pa e ditur nëse këti individi nesër mund t'i mungoj babaj, mund t'ket nevoj për të, ndërkohë ti e ke bërë këtë zgjedhje. Sepse kjo është antropogjeneza e kësaj bote, është burri dhe gruaja që krijojnë një fëmijë. Tash nëse do ta ndryshojmë, hajde ndryshojmë, por nuk është kështu e ka sjellë. E para dhe e dyta, më fal doktor, dhe një gjë tjetër. Sa po tham, edhe duhet na shqetësoj, janë 1,5 milion fëmijë që kanë lindur me këtë metodë. Ndërkohë që sa po i dëgjuam, nuk mund të them këtë sepse ndoshta nuk është saktë nga ajo që dëgjuam tani. Por, duhet na shqetësoj fakti që mund të ketë probleme që lindin, probleme incestuale që mund të lindin nga generacion në generacion. Ka dhurime që bëhen dhe që nuk dihen se ku shkojnë. Ka fëmijë që më vonë lindin nga lindjet normale të këtyre njerëzve. Pra, edhe këtu shoqëria nuk mund të jetë dot pa alerta, pa një lloj alarmi te kjo. Sepse është një dukuri e cila po lind në mënyrë artificiale dhe që ka rrezik të ta kondicionoj jetën. Për shembull, në një nga lajmet që unë kam ndjekur kohët e fundit në internet, ishte një grua që kishte gjetur të gjithë motrat dhe vëllezrit e vajzës vetëm për këtë arsye se kishte marrë vesh që ishte një donator që i kishte dhuruar, dhe që ishin 86 deri tani. Është një mjek. Tani 86, është një mjek. Është një mjek. Është historia me një mjek i cili kishte. Ka qenë film, ka qenë dhe film, është transmetuar. Është bërë dhe film, është histori. Problemi është në këto raste nuk ka më probabilitete shumë të vogla. Pra, këtu probabilitetet fillojnë të kthehen në një dukuri normale. Një dukuri normale. Kjo rregullohet me ligjin. Kjo është abuzim me ligjin. Absolutisht, jo. Unë njëherë, me qënë se ra fjala në Shqipëri, për shembull, ligjin nuk lejojnë që të bëjnë eksperimente me embrionet, kështu që nuk është ka gjëra që ne kemi të konsumuar. Së pari, së dyti i kërkon që të jetë një çift në ligjin aktual që është, pra nuk lejohen çiftet të njëjtit seks që të. Së pari dhe së dyti, një nga gjërat, një problematik tjetër është që çifti duhet të jetë si certifikuar një çift steril që shkon dhe tenton këtë metodë, sepse ka raste që ndodhin që bëjnë të gjitha metodat dhe në fund fare ngelin natyralisht. Dhe kjo është një kosto... Është ai cirkulus vicios që themi në mjekët, që është anksioziteti, depresioni, të cilat pengojnë arritjen e një shtatzanie spontanisht. Po, është pikërisht kjo. Edhe në kushte, edhe kur ne i stimulojmë çiftet që të konceptojnë në mënyrë spontane, gjithnjë i porosisim që ju lutem shumë herë, sepse ndryshe nuk arrim në rezultat. Që të futen te kjo xhiro e jashtëzakonshme milionave të eurove që është. Okej, tash sepse edhe kjo është një nga problematikat e mëdha që janë të lidhura bashkë me këtë. Nuk mund ta mohojmë që këtu ka një xhiro miliardash. Sa kushton një fekondim në Shqipëri? Jo, nuk është Në Shqipëri varion nga 3.000 deri në 4.000 euro. Deri në 4.000 euro. Përgjithsisht ka të njëjtin trend si në Europë. Jo, 3.000 deri në 4.000 euro bashkë me fazën e parë, që është faza e stimulimit. Më të lartë e kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës, shkon $10.000 dhe mbulohet nga sigurimet. Dhe Mbretëria e Bashkuar e ka diku te £7.000 për afërsisht $10.000. Atje nuk jam e sigurt mbulohet apo jo nga sigurimet. Dhe unë mund të jap një fakt shumë të thjesht. Në Maqedoni mbulohet nga sigurimet deri në 3 herë kryerja e fekondimit in vitro. Më fal, 3 deri në $4.000 ju thatë është vetëm kostoja e tentimit, po pa garancinë nëse është 30-40% sukses. Pra me 30-40% ka çifte që përsërisin shumë herë? Ka çifte që përsërisin shumë herë në gjithë botën, ka çifte. Ne paktën kemi pasur dhe çifte që e kanë bërë 7 herë në një vend tjetër, çiftet tuaja ajo shqiptare, dhe kanë ardhur kanë provuar në klinika këtu për herë të 8, po them. 7-8 herë, domethënë e kanë bërë këtë proces për sa kohë? Për sa vjet? Ka një periudhë pauze, sepse nuk mundet të provosh këtë cikël dhe pastaj më një herë pasi grua si vjen cikli menstrual të provosh sërish, ka një periudhë pauze diku ke 3 deri në 4 muaj, pra po llogarisësh 3 deri në 4 muaj. 2-3 herë në vit. Mund ta bësh këtë. I ka vajtur diku 3 deri në 4 vjet që ka provuar, ka tentuar. Për të provuar këtë gjë. Ka raste abuzivizmi, flasë edhe në botë, mos hyjmë vetëm në Shqipëri, se e di që do thuar s'ka këto raste. Jo, ka edhe në Shqipëri. Edhe në Shqipëri, po. Abuzivizmi në çprizëm. Në prizmin financiar, që do të thotë një çift i cili nuk ekzaminohet deri në fund, nuk i provon të gjitha, nuk i shtërron mundësitë natyrale dhe futet për privat, është privat, duke qenë private, duke mos ndodhur në institucionet publike natyrisht që është orientuar drejt fitimit.
Po, kjo është krejt normale, po kur ti, se ka dhe i kod mjeku, privat dhe publik. Duhet i kontrollueshëm, edhe tek privat. Po, tjetër, po janë sistemet e sigurimit shëndetësor që mund ta bëjnë këtë lloj gjë. Që do thot, doktor, që një çift i cili nuk e ka shterruar gjithë mundësinë natyrale, orientohet drejt fekondimit artificial pa e shterruar, po them, gjithë mundësitë e tij. Bëhet nga definicioni, nga përkufizimi. Për shembull, një çift i cili nuk arrin dot të bëjë fëmijë për një periudhë 1 vjeç e gjysmë, bashkëjetese, konsiderohet si jo pjellor. Në këtë rast... Frankofonët, një vit thonë anglosaksonët, një vit e gjysmë kemi rënë. Janë gjitha përkufizime, më kupton? Janë gjitha përkufizime që secili vend në bazë të shoqatave, legjislacionit e tjerë zgjedh këto. Pra, në qoftë se është kjo periudhë, pastaj kalohet direkt te in vitro, nuk ka forma tjera mjekimi? Jo, normalisht... Jo, tentohet, janë 2.5% në Britaninë e Madhe, janë 2.5% të çifteve të pyetur në vitin 2000, në gjithë numrin e lindjeve, në një grup lindje që kanë pasur në 2000, që kanë pyetur, dhe 2.5% e tyre kanë provuar metodat e tjera para se shkojnë tek fekondimi. Një hormone e tjera gjëra që përdoren. Çiftet absolut infertil. Ato çifte që indikojnë që ne i ftojmë në klinikat e fekondimit asistuar, janë ato çifte mundësia e fertilitetit për të cilët bie në 1%, 2%, 3%. Për një deri në 3% mundësi për të lindur fëmijë në mënyrë natyrale kanë. Për të fekonduar dhe për të lindur fëmijë në mënyrë natyrale. Në qoftë se kjo përqindje ne shikojmë që me kalimin e kohës vazhdon të bjerë, atëherë i ofrojmë mundësinë 10%, 30%, 40% të suksesit, kundrejt pagesës 1% që është mundësia të shkojë në 20-30%. Ka bile çifte, edhe persona të njohur edhe nga juve, të cilët mbas disa tentativash të pasuksesshme kanë adaptuar një fëmijë, më vonë pastaj ka pasur një shtatzënie spontane, më vonë pastaj ka bërë 2-3 aborte ndërprerje shtatzënie të vullnetshme për arsye se i mjaftonin 2 fëmijë që patë. Kështu që nuk është e pamundur të ngelet shtatzënie çift. Pra edhe mbasi ke pasur pamundësi të parë vjen. Kështu që thënë më qartë me këtë zoti Fevziu, është më mirë që t'i afrosh ka një psikolog këtyre që kanë këto lloj probleme, sesa t'i afrosh fekondimin in vitro. Të paktën ti bëhet dhe ky shërbim, se nëse është problemi i anksiozitetit, i dëshirës, Ky kërkon një mbështetje psikologjike, pak më... Pra, duhet ta spostojmë edhe vëmendjen. Është problemi sistemit, sepse do përqasje shumë disiplinare. Është përqasje sistemi. Duhet të fokusohet më tepër që t'i afrojë një mbështetje të këtij lloji këtyre çifteve. Atëherë, për mendimin tim, një nga gjërat që duhet bërë për shumë arsye është që të orientohet drejt shërbimeve publike një shërbimi kësaj natyre. Kjo do t'jetë zgjidhje, siç e ka pak a shumë dhe shumë. Si të orientohet drejt shërbimeve publike? Është në institucionet publike. Në institucionet publike, kurse në Shqipëri do vetëm në spitale private, në struktura private. Shtruar në strukturat publike nuk ofrohet akoma, vetëm tek privati. Edhe e dini kush është arsyeja? Janë 1 milion euro shpenzime që të hapësh një laborator të fekondimit in vitro. Po flas me fjalën e fundit. I gjia në spitali grek po bëhet gati tani. Po. Fundi i shkurtit maksimumi fillimi i marsit, është një pavion komplet i ideuar që në fillim që në skica për fekondimin in vitro dhe që do hidhen 1 milion euro. Kushton rreth 1 milion euro. Pse vetëm ky është shkaku. Investimi. Po ka një menaxhim, sa ta llogarisin kosto, fitim. Pyeta ky ishte shkaku që nuk do të. I kostos financiare flas. Një tur pyetjesh. Zonjë Shovan, cili është sipas sysh avantazhi dhe dizavantazhi i fekondimit artificial? Po unë e përmenda dhe që në fillim, do më thënë, duhet parë drejtimin në cilin kjo faktikisht kryhet. Pra jemi për ndihmën e një çifti për të arritur që të arrihet në atë familjen ideale, të riprodhoj jetë, apo jemi në atë tjetrën të prindërve single të cilët zgjedhin formën e in vitros ose të ati çiftit i cili pa konsumuar të gjitha këto që thanë shkojnë te in vitro. Kështu që faktikisht debati besoj që do të ngelet i hapur edhe mbas bisedës këtu në studio. Personalisht ju. Unë personalisht jam pro jetës, është e drejta jetës, drejt natyrales, drejt asaj që është më e drejta për çdo çift të çiftëzohet në mënyrë natyrale, padyshim. Nuk mund ta imagjinoj dot bërjen e një fëmije brenda një epruvete apo qelçi. I përdor këtu, domethënë si epruvete thash qelçi. Normal. Zoti Gjoni, cilat janë avantazhet dhe dizavantazhet? Avantazhin e një e fekondimit asistuar, unë nuk mund ta formuloj më mirë se një nën që e ka përjetuar këtë praktik. Kurse dizavantazhi më i madh për mendimin tim është i lidhur me përgatitjen që duhet të bëjmë ne, që përpara se t'ia ofrojmë këtë mënyrë fekondimi,
që pacientja të ketë sa më pak mundësi të kalojë një gjendje depresive nga një lajm negativ. Kjo është, Sila? Me qënë se tha dhe doktori, unë besoj se ka dy gjërat ndryshme, pra fekondimi asistuar dhe fekondimi in vitro, dhe jam absolutisht fekondimi asistuar është një metodë në cilën teknologjia ndihmon zhdukjen e shtërpsisë pa prishur kodin natyror njerëzimit. Pra, një marrëdhënie krejtësisht normale, dhe kjo është një nga avantazhet dhe një përdorim i mirë i teknologjisë. Disavantazhet janë disa, besoj unë. Që janë? Disavantazhi i parë është rrezikshmëria e madhe. Është e para njëherë është e drejta e jetës së embrionit, pra është seleksionimi jo natyror që bëhet ndaj embrioneve. Që shpreh aty që bëjnë po. E dyta, pra çdo embrion ka drejtën e jetës dhe kjo duhet sanksionohet sepse është ligjësi e para. E dyta ka të bëjë me rreziqet sepse mund ta thonë dhe doktorët, po edhe vetë gravidancat multipla që shumë herë janë, pra që janë në shumicën e rasteve dhe ato paraqesin rrezikshmërinë e saj. Së treti janë në vetë jetën e këtyre fëmijëve. Çfarë më thon kjo dhe shtatzanit? Shtatzanit multiple kanë paraqesin rrezikshmëri. Së treti është një problematik lidhur me këto fëmijë që lindin, sepse paraqiten manualisht janë rreth 50% më të larta se ato të fëmijëve që lindin në rrugë natyrore. Kjo nuk është e provuar. Të paktën nga kjo është deklarat, të paktën nga ajo që lexova unë, mund t'ju jap sapo dalim nga këtu, e autoritetit embrional të Londrës dhe që ka bërë në vitin 2010 dhe vitin 2011, që do të thotë që ne japim 50% më pak shanse një individi që tentojmë ta sjellim dhe që të jetë pasardhë si jon, sesa ai që duhet lindi në mënyrë të shëndetshme. Jo vetëm kaq. Po kjo në fund fare nuk është më e drejta e jetës që ka të bëjë me nënën. Kjo është e drejta e egoizmit, që një nën tenton ta marrë me të gjitha kushtet, sepse ndërkohë ke shumë fëmijë të tjerë që presin që ti dashurinë tënde, jo vetëm ta dhurosh, po dhe ti marrësh, ti rrisësh, sepse në fund fare kemi parë që janë fëmijë me të gjithë atributet dhe sillen po njësoj në familje. Mund t'ja heqësh drejtën e saj për Jo, nuk ja heq absolutisht. Atë që unë po them është që egoizmi jot nuk mund të sjellë në jetë që të heqësh 10 embrione, ti zhdukësh 9 dhe të ruash 1. Po kështu nuk mund sjellë dot që ti thuash unë po e sjell të, po e sjell me 50% më pak shanse se sa një individ i shëndetshëm. Pra ti qysh në fillim i privon disa të drejta që ky të ketë të drejta natyrore të tija që ti ketë njësoj si fëmijët e tjerë. Këto janë pjesa e disavantazheve. Megjithatë, përsëri debati në fund fare është tejet personal. Dramën e një nëne që nuk arrin të sjellë në jetë, të shohë foshnjën e vet që e lin vet, mund ta kuptoj dhe mund ta arri këtë lloj drame, mund ta arri ta perceptoj vetëm nëna. Dhe të gjithë e tjerët prap jemi aktor që Doktor, avantazhe, dizavantazhe? Avantazhi është plotësohet dëshira e një çifti ose individi për të pasur fëmijë. Disavantazhet dhe unë jam dakord që janë disa dhe këto janë të lidhura kryesisht me abuzimin në tilla raste. Natyrisht që janë të vërteta, por pjesërisht duhet të them disa statistika që kanë të bëjnë me mundësinë e keqformimeve të lindura, së mundshmëri më të lartë të ky grup fëmijësh. Ka së mundshmëri më të lartë ky grup fëmijësh? Bëhet fjalë për ne kemi një farë gradimi të studimeve. Pra që do thotë një fëmijë që lind me in vitro dhe një fëmijë që lind në kushtet normal, natyrale. Kanë të njëjtën. Ne kemi farë gradimi të studimeve. Studimet besueshme, shumë besueshme, të besueshme, pak besueshme dhe opinione. Po. Domethënë që kanë bërë me opinione ekspertëve. Po zotë Tushe? Është e vërtet, domethënë, ju them që është e vërtet që 30% e këtyre fëmijëve mund të jetë 50%, po 30%, po ju them nga studimet. 30% është e vërtet që kanë një rrezik më të lartë për keqformime të lindura të tipeve të ndryshme. Po bëhet fjalë për studimet të cilat nuk janë pastruar nga ndotësit e quajmë neve të ndryshëm, siç mund të jetë faktor social, mosha e nënës e tjerë, ose në disa raste bëhet fjalë për studime jo shumë pastra, me thënë, edhe për pak raste. Problemi, për shembull si dizavantazh mund të ashtroja kështu, që ndoshta një teknik si kjo e fekondimit
in vitro, ose artificiale, tjerë, ose asistuar. Dakor se termi bën, asistimi bën diferencë. E asistuar me sepse përfshin shumë gjëra kjo lloj teknike ose fekondimi asistuar, përfshin disa ndërhyrje, jo vetëm një ndërhyrje. E humba fillin tani. Nga ana shëndetësore. Nga ana shëndetësore, ne ende nuk jemi të sigurt që kjo metodë është e barabartë me atë çfarë do të popullatën normale. Nuk jemi të sigurt. Nuk jemi të sigurt. Nuk kemi të dhëna të sigurta, të besueshme. Që janë, sipas jush? Që janë një studim i bërë në Australi. Gjoni, unë po ju them që ne i gradojmë studimet sipas besueshmërisë. Se po cilim ne një studim të bërë në Shqipëri, për shembull. E di pse, jo, sepse e di atë studimin në Australi. Po të marrë çantën e tap kompjuterin, ta tregoj unë se cili është. Dhe çfarë thotë. Po na e tregon. Por që problemi është ky, që ka një farë gradimi të këtyre studimeve. Çfarë thotë ky studim? Shumë dakord. Unë këtë që thash, kjo ishte autoritetit embrionar. Jam shumë dakord, është 30% më e lartë kjo mundësi. Atë gjë që unë thoja është vetëm kjo, a e di? Rreziku është. A ja thoni nënave para se sa ta marrin ta ky është problem tjetër, që në këtë fazë, në këtë rast, jo vetëm që duhet ofruar metoda, po themi, po duhet patjetër të informohet për të gjitha gjërat që ka. Do me thënë, jo vetëm të përdorësh metodën e të sigurosh që gjithçka shkon mbar, po ti duhet të informosh për gjitha rreziqet. Sepse rreziqet që janë të lidhura me metodën për bebin, për fëmijën që do të lindi, nuk është vetëm rreziku i keqformimeve, por janë edhe disa të tjera që e kërcënojnë bebin më shumë, është lindja para kohe. Është lindja barat me shumë frute. Placenta previa. Mundet, janë seksio sezare që përfundojnë këtë lloj shumica e këtyre lindjeve të tjera, cilët një farë mënyre bën kërcënim për jetën. Bën kërcënim për jetën, ose e bën me rrezik jetën e këtij fëmijë. Megjithatë unë do të them kështu. Do të përmend një poet italian, fatkeq ka qenë, ai i cili thotë, njeriu lind me mund të madh, edhe gjithë jeta e tij është rrezik vdekje. Giacomo Leopardi. Thjesht e kuptueshme edhe për telespektatorët që nuk kanë formim të themi, nëse marrim 3 grupe pacientësh imagjinar. Grupi i parë natyral, fekondoi natyral, lindi fëmijë natyral, nuk kanë nevojë për ndihmë mjekësore, ndoshta edhe nuk vinë vizitojnë, lindin në shtëpi e kështu me radhë, kanë një farë shëndeti caktuar. Grupi i dytë janë ato që vinë në klinikën IVF, dhe këto kanë risk më të lartë se grupi i parë. Po këto kanë riskun të barabartë me grupin e tretë, i cili është infertil që nuk bëjnë IVF, po konceptojnë natyral. Diferenca midis atyre që janë infertil dhe konceptojnë IVF dhe atyre që janë infertil dhe konceptojnë natyral është 0. Do më thënë, risku për fëmijën nuk ka të bëj me teknikën, po ka të bëj me çfarë mbartë si rrezik çifti infertil. Çifti, në vetvete. Pra jo me fëmijën, po me ato që trashëgon nga prindrit. Për cilën e materialit. Çfarë mbartë një çift infertil, që është infeksioni, sëmundje të ndryshme. Po. Nëse materiale fut në ftoje në konxhelator, e nxjerr nga aty, bën prerjen e tjerë, pra domethënë qysh në fillim ne kuptojmë edhe po ne s'po flasim për konxhelator. Domethënë gjithsesi, okay, janë embrione shumë herë që ka dhe një protokoll tjetër që i shtohet këtij 4.000 euroshi, dhe është diku ke 300 euro kosto për çdo embrion, testohen embrionet për pathologjitë, për malformime që mund të kenë. Që vendet e zhvilluara e bëjnë këtë. Ja ku ikën dhe malformacionet e bebit. Po ja ku kthehemi pastaj rritet nga 2% në 4, nuk do evidentuam më parë, në pjesën e parë të emisionit. Tek problemi që mjeku shndrohet në personin e gjithë pushtetshëm i cili cakton se cilët embrione jetë do të jetën pyetje. Kemi një çift që ka konceptuar normalisht dhe ne në mjeksi njohim një protokoll që quhet diagnoza prenatale. Ne ndjekim këtë beb, sa posibilitete ka ky beb që të ketë një anomali. Dhe nëse shikojmë një anomali brenda javës së 20, ka dhe legjislacion, kjo barë ndërpritet. Pse? Sepse nuk është normale të sjellësh në jetë një beb me anomali. Atëherë pse të mos e bëj këtë? Për para se ky beb të ketë vajtur 24 javë, 20 apo 24 javë, po ta bëj që në fillim. Ky është një element pozitiv. Cilat janë avantazhet? Ka një diferencë, ka një ndryshim këtë rast, që është vetëm një embrion i cili do të lindi si një bebe, ndërkohë që janë 5 të tjerë që do të shkojnë drejt shkatrimit. Do të shkatrohen.
Por ju haruat, ose të mbajnë në ngrirje. Atëherë haruat, nuk po përmend një gjë të fundit, që këto 5 embrion shkojnë drejt ngrirjes, ose mund mos shkojnë fare drejt ngrirjes, por ka dhe një akord që bëhet midis këtyre klinikave apo spitaleve që kanë IVF-in brenda, me prindër të cilët duan që të marrin këto embrion. Dhe ja që nuk u shkatruan këta embrion. Por që në shumicën e rasteve shkatruan. Ja, nuk u shkatruan, po sot, po flasim sot, sepse edhe krioprezervimi nuk është i viti 1978, është pas viteve 1986-90, po tamam është i ditëve të sotshme. Po mirë, nuk po flasim, më vjen keq, nuk po flasim për spermatozoide dhe milionet e spermatozoide. Po flasim për embrionin e jetës, po flasim për qenet njerëzore dhe problemi im që zonja Floj tha me të drejtë që bëhet ky seleksionimi nga mjeku përsa i përket malformacioneve. Unë doja të thoya që po të hedhim këtë lloj mesazhi edhe ato gratë të cilat e kanë këtë mundësi. Pra, si mundet që neve të parashikojmë që fëmia jon, pavarësisht nga gjithë ky observim që bëhet në gjithë javët e para, por ka akoma sot sëmundje të fëmijëve të cilët nuk parashikohen dot, besoj apo jo. Kështu që detyrimisht atëre, nëse ne do të kemi në anën tjetër fëmijë që juve i seleksiononi, atëre kush është më e mira? Unë që lind natyralisht apo ajo nëna që e bën një pruvet? Pra juve tani po i fusni një çik paraprakisht është më e mirë që kjo përzgjedhja të bëhet përpara se bebi të futet brenda nënës. Sepse 24 javë heqësh një bebë është shumë më keq. Shumë fëmijë që lindin përmes metodave in vitro, lindin me probleme që shfaqen, lindin me defekte të lindura, siç është problemi i zemrës, anomali kromozonesh, sindromi Down. Parandalohen këto, të lutem, këto probleme parandalohen. Me shtyllën kurrizore, janë studime të bëra. Okej, po këto parandalohen. Ne këto sindromin Down e parandalojmë të një linje, të një konceptim spontan, jo tek problemi më shky që qenë njerëzore trajtohet si një objekt arredues për shtëpinë, kur në një moment caktuar prindi thotë kam atje diku në frigorifer, nëse dua mund shkoj ta marr dhe vendos sepse i shkon për shtat ambienteve. S'ka i banal problemi, nuk është i banal. Qenit njerëzore të prodhuara në laborator, jashtë habitatit natyror, të cilin Perëndia ka krijuar, unë e shikoj domethënë me një pikpyetje goxha të madhe. Natyrisht, që Perëndia nuk e mohon shkencën. Dhe njerëzit që besojnë nuk janë aq të verbër sa të mohojnë zbulimet shkencore dhe asistencën mjekësore në momentet ndryshme, veçanërisht gjatë shtatzanisë të tjera. Por ka me dhjetra dhe me qindra raste individesh, kemi ne në kisha tona, me dhjetra raste individesh të cilët 5 vitet e para të jetës tyre martesore kanë qenë infertil. I kanë provuar të gjitha mënyrat, pa vaj tek metoda in vitro, dhe diku në vitin e 6, vitin e 7, vitin e 2, kemi njerëz që në vitin e 10 të martesës tyre sot janë me fëmijë përmes mënyrave krejtësisht natyrore. Normal. Për ta mbyllur. Avantazhet, dizavantazhet. Jo, dhe dizavantazhet. Okej. Po, do t'i them. Se kape vetëm avantazhin. Jo. U bashkua veza spermatozoidi dha një embrion, në kushte spontane, natyrale, brenda rrugëve genitale femërore. 30% e këtyre embrioneve mund të implantohen brenda mitrës, pjesa tjetër hidhet jashtë. Fekondimi e ka çuar në 40%. Probabilitetin e implantimit e para, e dyta. Për zonjat që janë këtu që besoj dhe kanë lindur, duhet ju ketë bërë përshtypje një fakt, qoftë me linje natyrale, qoftë me linje me operacion, bebi qan, momenti që lind qan, dhe në momentin që e afrojnë nënës, bebi pushon. Kjo është thirrja e gjakut. Atëherë, përse të mos e ketë këtë të drejtë çdo grua, e cila nuk është e aftë konceptoj spontanisht me partnerin e saj, që të ndihmohet nga jashtë, që të ketë një beb me ADN-n e saj. Ose, në qoftë se bëhet fjalë për embryo donation, pra përdorim embrionesh, të ketë një beb që e ka rritur ajo brenda barkut saj, me gjakun e saj. Ky është avantazh. Dezavantazhi? Dizavantazhet unë do shikojnë në praktikën mjekësore, është e drejta ajo që tha zonja Dodaj, që abuzimin. Jo, që mund të ketë disa riskje, procedura e fekondimit in vitro, por mjekët që merren me fekondimin in vitro janë mjekë që kanë bërë trajnime disa vjeçare e para. Vetëm një situatë është kërcënuese për jetën, po sinqerisht deri më sot s'ka vdekur asnjë grua nga ajo situatë, që është hiperstimulimi, është faza e parë, kur gruaja merr një sasi më të madhe hormonesh. Ka disa mini disavantazhe ose riskje gjatë procedurës së marrjes së vezëve, por ngelemi gjithnjë këtu. Disavantazh, unë do t'ju përmendja vetëm një rast, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 2 mjekëve ju është hequr licenca e mjekes ginekologe, vetëm sepse nuk pranuan që të ndihmonin një çift lesbikesh për të pasur një fëmijë. Unë si mjeke, përpara profesionit, do ndihmoja çdo grua brenda kuadrit ligjor,
që të kishte një fëmijë. Që lindin një fëmijë që thotë kam mami dhe mami. Jo mami dhe babi. Po në Amerikë ndryshojnë gjërat, pra, dhe Gjykata Supreme ju dha këtë verdikt, ju hoq licenca. Moralisht në base nuk do ta bëja, por profesionalisht do isha i detyruar ta bëja. Ku hap ky debat mbaron kur, po? Shmangu një dizavantazh shumë kryesor që besoj edhe ajo si femër duhet ta përjetoj, që është shoku psikologjik. Shumë nga këto nëna të cilët juve bëni të tilla ndërhyrje, është shok psikologjik, neve kemi mikesha tona, të cilat ato nuk janë më siç kanë qenë. Pikërisht nga fakti i këtyre lloj ndërhyrjeve, i këtyre stimulimeve, të cilat realisht ato i kanë shndruar pikërisht nga kjo, sepse ajo përjeton një moment sigurisht që do të bëj një fëmijë, 7, 8 herë, 9 herë, sigurisht që kjo stimulon me hormone dhe përfundimisht ajo nuk ngelet. Pra është ti gënjehesh në një farë mënyre, pra që ti do të bëhesh me fëmijë. Jeton me një ëndër, thua që jeton me një ëndër. Po realisht ato pësojnë një depresion të jashtëzakonshëm. Dhe mund të them që bien dhe nga efekti i tyre motor në kuptimin aktiv të punës tyre të përditshme. Nuk janë më ato që kanë qenë. Po, doktor? Unë do ta shifsh edhe nga dy këndvështrime, edhe nga vështrimi, po themi filozofik, po edhe nga vështrimi praktik. Nga vështrimi praktik, unë do thosha këtë gjë që ende ka shumë gjëra të pasgjidhura me këtë problem, edhe u jap të drejtë shumë njerëzve, nga diskutantët që janë këtu, nuk duhet mendojmë që gjithçka që ndodh vërtet është kështu, sepse ne nuk kemi ende qartësi lidhur me këtë gjë, pavarësisht fakteve paraprake që janë me këtë gjë. Por duhet të thënë ky problem që ne nuk duhet ta përdorim, përsëri në fillim, nuk mund ta përdorim dot një teknologji pa qenë sigur për efikasitetin e saj. Kjo është e para. Shpeshherë teknologjitë hyn veprim pa qenë të sigur. Efikasitet gjys për gjys shkojnë maksimum, ja? Pa qenë sigur për efikasitetin e saj. Ky mund të jetë një qëndrim çik më kritik ndaj kësaj gjëje. Atëherë falenderoj 6 të ftuarit që ishin sot në studio. Kemi spotet publicitare më njëherë pas tyre, do të ndiqni një material filmik që sqaron ndonjëherë se përse bëhet fjalë për atë që unë kam quajtur Bebet në përvet, për fekondimin artificial. Spotet publicitare dhe më njëherë materiali filmik, ndërkohë uroj natë e mirë dhe mirupafshim nesër mbrëmje. Problemeve të fundit teknologjike duket se kanë gjetur një zgjidhje. Flasim për fekondimin artificial apo in vitro, quajtur kështu sepse in vitro në latinisht do të thotë xham. Pra lihet të nënkuptohet se bëhet fjalë për xhamin e epruvetës. Tashmë në të gjithë botën kjo mënyrë është shumë e përhapur, janë më shumë se 1.500.000 bebe që kanë lindur përmes kësaj forme. Teknikat e sotme lejojnë që të zgjidhen 75% problemeve të sterilitetit tek burrat apo tek gratë, e që çiftet të kenë mundësi të kenë fëmijë. Por sidoqoftë duhet ditur se fekondimi in vitro apo FIV nuk i zgjidh të gjitha problemet, pasi jo të gjitha eksperimentet realizohen. Vetëm 15 deri në 20% të tyre janë të realizueshme, por kjo përqindje me progresin e madh shkencor vjen gjithnjë në rritje. Por cilat janë avantazhet dhe dizavantazhet? Përse kontestohet nga feja dhe cila është filozofia kontestuese? A është kjo një mënyrë e garantuar dhe a janë fëmijët e lindur nga kjo mënyrë të shëndetshëm? Sipas studimeve, diferencat mes fëmijëve të lindur normalisht dhe atyre in vitro janë thuajse të parëndësishme, megjithse tek këta të fundit, më vonë gjatë rritjes janë konstatuar probleme të veshkave dhe të sistemit urinar. Shumë çifte mbeten ende skeptik dhe nuk marrin iniciativën për t'u drejtuar kësaj forme të sjelljes në jetë të një fëmije, por të tjerë çifte ndihen entuziast sepse tashmë kanë bërë realitet një ëndër shumë vjeçare për të pasur një fëmijë. Debati janë hapur edhe në disa vende sa i takon legjislacionit dhe mënyrës se si ai duhet jetë i orientuar drejt të drejtës për shëndetit riprodhues. Megjithatë në Shqipëri legjislacioni flet qartë dhe e lejon konceptimin in vitro.